Som mein Konte, jag du hets med brylla. Och så en bukernon, naka doll kjo gjylla. Pak atmosfer, pak atmosfer. Bora, me. U thash bora, gabova. Gabove, u habite. U habita, me ne vëmës. Një mërëma gjithë dhe mirë se erdhet në It's My Love in a Primit. Bravo, knoqet, mushet, emocion, diqysh ta medje. Qëkjo është atmosfera? Se më lodha aty në backstage, dhe më thonë backstage i thonë bifes, na më thonë e kur janisim, kur janisim. E patëm një problem teknik, një gabim teknik, produksioni edhe imi vënu sot me gjeru. Kështu që ju kërkoj falje gjithve edhe i herë që ju kara me pritë. Mirë mërëma, Qika? Mirë mërëma. Mirë mërëma, Djem? Mirë mërëma, Antigon? Mirë mërëma, Valoni e bosi do fmi, që ka shpia, ka dhe në fmija. Mirë mërëma, Dash? Mirë mërëma, Valon? Unë kam qef më konë fmi në shpirt. Po, po, pesha, probleme teknike ka dhe në publikut. Real, Bob, real, gjithë shka me ditë, gjithë shka, po, samet. E, sonte e kemi një debat të mirë, bukër, është java. E dini, ju kom të regu që mërgimi mungon, sepse është të i regullu disa letra dhe ju kom të regu në emisionin e partë javës që këtë javë komplet në emisionet do të mungon. Agnesen, ja kemi javë përshim papages, që thua një kështu. Silent, i kemi thonë në menuj herë se shka do të bënë, letë ta konsideron pozitën e vetë në këtë emision. Gjithmonë se me bom janis me përzojnë, nuk shtu ma se me thonë valoni kesh pi përzat njës të pi. Na nuk e përzojmë kërkan, ne juftojmë gjithve që ta aplikoni, po duhet me pas gjithmonë konsiderat ndaj publikut, ndaj emisionit, edhe qëfse vini këtu, edhe qëfse bëni një grim show, është mirë me u fut në debate, në herë ne i pëlqim që e keni me kalzu, qëfse s'keni pëlqim prapë, mes me kalzu, me kalzu që s'keni, e të, djemë të gjena pak nervës, sot, se gjatë shikimit të takimit, në takim jenë folat të dusanë, ju keni po, takimi në mes të Elhames dhe të Eltonit, kanë folë për problemet të cilat për ju në zjerë, pranija e të tjerve në emision, jenë të e diskutu të rheqen totalin nga emisioni, kuptohet të dalin si qift, se kështu edhe kështu mujnë me dal, pa u bo qift, ta shojmë, e tjera e tjera. Po, para se të shkojmë edhe të flasim për takimin edhe për debate që do t'i bojmë sot, une e shfrigjerasin ti falenderoj ata të cilë për kujdesën gjithmonë që emisioni jonë të këtë në bërë vajtja ata jemë sponsor tonë për krasit tonë. Është studio Valiria, një studio madhështore të trafo e Vranjevcit atje në kodrën e trimave pra në Vranjevc, për ball, është studio Valiria shkru në madhe, ku ti një mena, dy qikat mira, puntore edhe puntore të tyra gjithashtu, bojnë frizura, bojnë vetla tatu, bojnë make-up, bojnë grim, kujdesën gjithmonë për duke në vajzave, si dhe për grimin e djembe. Falim dhe shumë studio Valiria. Butiku Moda City në Mentor Center në Frizaj, gjithmonë për kujdeset, për të gjitha ta cilët ka nevoj për veshjet edhe duke në mirë gjatë emisionit, gjindet në Frizaj, bëjnë shqitja online, mundi me i përësit, që ashtu edhe kandidatet shpesh i përësisin teshat aty, i thojnë këto i du për emision, ja u bijin, ka her kandidat i shkryin vonë edhe mesin pa i marë teshat, po ato janë... Ato janë problemet të cilat duhet mi diskutu, dhe me thonë, mi bo për zgjedhjet ma herët, falim derit edhe për jush edhe për jush. Bojnë shqitje edhe me shumic, për gjitha ata që dojnë me qelë butik. Bojnë aksione për dit, edhe bojnë edhe sfilatat modës. Këtëherë, Moda City bashkë me dashnojnë që gjithmon ka organizu sfilatat të ndryshme, ifton të gjitha modelet të cilat dojnë me marë pjesë me datën 16 mars, këtu në këtë studio, do të transmiton edhe First Channel, juftojmë që të merë një pjesë në sfilatën e cilat du të bëhat për velot, të punuar nga Orta Kazazi. Kazazi, du me thonë është një sfilat që kanë drejt me marë pjesë, jo vetëm vojzat modele, po pa marë parasysh edhe vojzat që s'kanë marë është një pjesë asë njerë, që dojnë me bo modele. Se në manajnë edhe një shkollë, po
Kush është interesuar mundi më shkruaj në Instagram tamin personal dashnë thoni moda se pe. Mjafton që të duk. Ata vellën me vetë apo? Por do? Jo, vellët janë të harta kazazit. Ka labella, labella. Koleksion moda se te. Po. Labella është një butik shumë i madh i fustanëve të bardha në Prizren. Është një vajzë shumë e mrekullueshme, një bashkëpunëtore shumë e mirë e cila kam i furnizu vajzat me ata vello. Edhe ju vajza nëse keni qef me marrë pjesë, kanë kisha pas qef edhe juve me ju pa në fustanit bardha. Edhe publiku sigurisht ka qef me ju pa në fustanit bardha. Quna i fustan në zika? Nëse ka të dëshirë dhe vajzë konkurante? Ta veshëm vello njerë. Po edhe vajzat e cilat janë sa po të martuara, ose të martuara, ose kajnë fëmije, duken bukur, i kajnë për masat për me vesh vello, letë lejmërohen. Nuk ka mo limite, nuk ka mo 30 vjetër edhe na plesë ka pak për njemi 3, apo? Prej vello edhe ma mirë. Ka plesë që në jenë 3, ka plesë që në jenë fëmi. Kja pra është ajo. Urnani, vazhdojnë me bratërësitja. Para se me anis, deshta Ines me thonë shumë mirë kë ke veshë sot, shumë mirë për dukësh, edhe është te i për mirë për tretë që ke në gjyrë. Falim derit edhe te shumë bukur për dukësh, Samer. Falim derit. Shumë për tretë mirë që ajo veshë. Pare desha me thënë tines, shumë bukur për të rinë. Që ke në gjyrë, për dhe shumë mirë. Këpucët, shumë e bukur. Okej, anis. Me ka në gjelë ku i thë ati, më falë. Ku të dhejmë të Aj, ti i tha Ines, apo? Ines, që ke gjyrë shumë mirë, përre. Falim derit, Samet. Angele, falim derit, dhe te, po do kështë shumë. Nej, se probleme edhe me lonë, u kry. Po, fare, ki kry me mua. Elton shumë bukë për do kështë. Falim derit. Një kombinu mirë. Jo, i kam ble vetë o robot. Po, për di. Po, dhe unë vesh vetë. Për dhe unë vetë. Okej. Gjetinim. Angele, vesh tjetër gjithmonë modasite. Jo, une jo. Modasite. Lama Lama, hajde? Lama Lama, hajde të boba. Ani mira, a i grajmë të shemisionit? A dhezim, në qelës me të porën bërë... Me që fanë qitë në i gjotë, theme edhe unë i gjotë? Po. Akoma të të pritu Aknisan. Se bota, kjo studio është e vogull, po bota jashtë të shumë e igre, ka malë mos ma ka kap në një jashtë. Edhe pra ne po themë që... Ta shi se ka modë. Tu e priti jena. Me që tanë gjithë. Ti poa në tjertë se di. Ki me pritë shumë, mëre. Na ju. Ti jo. Ka me tra me pritë shumë. Po, që a me bo. E pretë. Jo, përse ka thonë vishë dhjove presë, ma shumë ju. Po, aqë. Dë emisionin, jo, bo, njënë. Dë emisionin. Ma mirë është mësë me pritë, se mundot që vjene kandidat e re dhe kështë që ta merë zemrën. Mërgjem. Kujtë djetë, ishala vjen, po e presim. Mërgo, tu të pritin a marë për Gjermanis me gjiruat takimin të cilin kjo qika këtu ka njësë edhe story me qitë këtë kohën tash me mërgimin aty me Demek. Uroa për mdoket, uroa qika. Ja, ja, fejshë të pjenina. E, mërgim tash më sulla zrati, së të fejshë e zoshme, po tash më sulla zrati. Për të presim, ja vend tjetër, ku mi di shfar befasije. Ta kalëzhe një adres ku ka kjerë, se me blimë për me... Që kini më që përkeshni? Për marrë ma shpejt, që fëse s'ka biletar e planit. Nësash për mërgimin. Mërgim, ajde ma shpejt se ta mërë që i tërkosh. Kosh për shama. Jo, vesh, thash për gjësi kështë. Jo, jo, thash, jo për vejti jo, po ne i kushtjeta. Po që ati mu këtu për palë, ti më gëtë smoninën? Jo, jo, për tjerë thash, e përdi. Se për vejti stash. E ti greku për bona për gacima Samet, dhe qësh? Mi kam të ty për bona. Ti ma ka njëllin tjerve. Jo, po zdije tash, kje pret, ale zdi. Mirë, tash a komplimenti dha Ines, po dje ke thonë që krinë një të oprit. Po, krinë, po, ama kësaj here Ina prime, po më përqe që shka vesh, në gjyra për e mirë. Vesh kompliment. Do në kërë këm pas pëngë vesh, më keni thonë krej, se bjëndina për shka në gjyra për e mbë. Po, së Po, Samet, që do më bërë fërë, mu më është krisë me ablej për të esha si. Dhratë, masi për të pëlqenë që kjo në gjyrë. Po, mërë s'ko problem, po. Kri? Më zhgënjeu. Zhgënjeu. Se mërë në vesh, ka këtë problem, jo për kompliment, dikuj, një qikës. Okej. Ti e din. Do të shkojmë me takimin e parë të këti emisioni, sepse takim të dytë nuk është vetëm një takim. Është takimin mes të Eltonit dhe të Elhames,
do të shohim për 30 sekunda dhe do të kthehemi për pak prapë në studio. Jep durë se më smera e rrët. Hiq mi durë. Si me shaka me? Me tha najsi, me tha najsi. Po zvi marë burë se ka thonë fjallë pali dhe që se duroj. Qa kemë gjurë dhe? Po ti e di shumë mirë se të këmë kalëzë, më së më bënë këtu që ta shkëshë së potin të. A i që pranon, që të bënë? Anë ja pi beson atë jam unë. Të dyve. Anë ja i tunë këki. Uen, hajde këtu me. Interesant, gogja ma bete për të tjerët, ka njësë më shfaq problemet e emisionit në lidhjën e shiftit, ka njësë më pengu njërës, ashtu spaku u falë, qka që shtek, që shë po Antigon? E po është një takim tipik i dy njërësve që janë në dashuri, është një problem tipik për një mardhanje, u përmendin Kria edhe Greku në parim, unë nuk e kuptova qka ka ndodhë në mes, po u kuptu që ti qka ka një fartelashje, pse si pëlqejnë Elhemës shok të Eltonit, nuk është në i telashe ma dhe s'ka në grunë botë që i pëlqejnë shok të burrit, aja është shumë normal. Elhemja është të në kohën të kërku një fararsyje, që me nëzirë sa ma shumë pjesën negative të Eltonit, dënë që i ka mu bindë, që këtë djallë nuk ka për te qasaj që ka dhanë të keqen vetën e vetë. Unë i shofë si qiftë, me thënë drejtën janë shumë të njajshë me njën i tjetërin, reagojnë gati se thuja se njëjtë, i interesohen për së thuja se të njëjtë atë gjana. Kjo puna që shkon të diram, i marë Elhemen, që nana vetë e prete e përshëndetë dhe familja Elhemes e përshëndesin edhe mirë presin, do të kisha pas qef me usqaru, sepse na kena metë me atë idjen që familja Elhemes nuk është dakord, jetër sen s'kam që kam me thonë. Dash? Qa me thonë për këtë takimin që normal më dokë si një takim ma shumë edhe skjarus me s'dy palve, Po aty që dëmon ka dashëri, ka dhe gjelezi. Ku ka gjelezi, normal që ka dhe probleme. Po problemet me se isha të këta dë, është pak që për një të ardhme, është unë e gjithmonë shkoj ka pjesa që edhe mbjetesës, se nëse vazhdoj normal me këto gjelezi të mëdhoja dhe të elhomja pak a shumë, moshtit me pas pak kra dhe mbështetje, ndaj femës, apo grusë, apo dashës, pa më pashysh se qështë i cilësojmë këta dy personat ose qiftin. Unë kësha thonë që mësë me hi shumë hëllësisht me detajet dëvogla, se janë të detajet dëvogla që nuk është që mund me leju me zxanë një dashëri edhe me forcu një lidhje. Qëka u falë atyshë më doken bash detajet dëvogla? Po janë detajet dëvogla se Mëstimi për mimi cek dhe gjana që nashti nuk pranohen të një qift, dhe të këta dy nuk janë ato problemet e mdoja, po janë probleme shëqërore dhe po thjesht se na në Kosovë, po folëm na Kosovarë, se s'pëdi për shtetet tjera, i trajtojmë gjithë mund... Për shtetet baltike? Po, gjithë mund i trajtë... Jo, balkanikës. Jo, balkanikës, ta është baltike? Baltikës, isë më dë gjeva. Gjithë mund të Kosovë janë dhe më thonë burrat ata që janë bro pa grave, edhe ma shumë burrat punojnë edhe gratë ma shumë janë pjesa që e mbojnë bikqyën e familjes, e nëse dhe me thonë vazhdojnë vajza, puhit e vajza, se s'po di sigur, ta shes alo s'ka martes, nëse vazhdojnë të vajza që edhe blokon ma shkullin, normal që ka ma shumë problemin talmën, mundodhë që dashuria mund edhe mushua, po këtëm. Që një avrash një sugjerim edhe në homës, nëse doni ma shumë, më konë ma të fort ju dë, mësë mi bërë shumë pengesat e Eltonit, se të pash pak jemi kokëfërci, më ndosh gjithë mund me mbajt në ngrësht, po është pak... Nuk jemi mundu kur gjamë, po dash, unë e kumë thonë teme, unë e kumë folë shumë qitë, jem kanë shumë regull me vetën teme, po qëtë shëke pa ti nuk e di. E di që e shumë e qitë, po ja do ike, ja do përlamje, jam pa baza, po këpëtën, e thashë që është gjithë shka e pa baza.
çka më pëlqen të Lamja dhe të gjitha vajzat që janë kandidate këtu, po edhe të Djem, është që nuk pritoni të gjitha ato që ka i keni i falni, pa ngurim, pa kalkulim, bravo ju koft, është për tu Duart Rokit kje që ka përbëni ju. Sepse edhe mes me pos kamera, ka plot njerëz të cilë problemet e veta, asashtu nuk i folin drejt për drejt, shkojnë të i gjujt, të me spranu fajn, të me spranu që ka pëndodh, e shumë senet e tjera, s'paku të ju transparenca është në nivel. Qka do që të folet jashtë emisionit, këtu është ka është, qka do që të folet jashtë emisionit, janë vetëm për klikime njerëz të dashër. Përna. E kuptova që ka një anëmisin mes Grekut edhe Elhemës. Po. Prej takimit, po nuk e kuptova çka. Vetëm pak. Greku, po thosh, Samet. As Greku jo, pyetjen e bën Antigona, po do ta vazhdoj bisedën me Elhamën edhe me Eltonin. Urdhno. Unë e kuptova që ekziston një mosmarrveshje, edhe e di, unë tash me përvojën teme edhe me tona ta vjet. Çfarë lloj mosmarrveshje që ekziston, unë besoj që mundet mua amortizu, nuk është çaq dëm, nuk sjell çaq shumë dëm. Me gjithat, po du me pa se qka është në pytje edhe po du me ju në dëgju që me mujtë me dha një mendim pak ma se nuk kam pa une që ka dikush kunder dikuj mra paskene edhe që bodi qka me qilim. Nuk kam mujtë mi vrejt atë sa të energji, ajo energji vrejt. Mundet me pas kesh kuptime? Mundet me qenë kesh kuptim, po sugjerimi jem për femnën është që aja duhet me dit me mbrojt veten, jo me kërku mbrojtje. Se cila prej neve mbrohemi vetë. Ti po thu që Elhamja që fëse ka probleme grekin më zgjidh vetë, jo me shti Eltonin. Po, jo me do të mi zgjidh vetë, po jo me shti Eltonin. Ndërsa të kunder të në po thot dashi, për perspektives mashkullit, po thot në këtu në Balkan, Kosovë, po thot mashkulli i rrimra pa femnes, po më duke që, po sugjeron që duhet Eltoni me najtë mra pa. Mu nuk më duke zgjidhja valen ajo, sepse burë nuk muhet me najtë 24-7 me ty. Ose nuk muhet me hynë krytë tanin edhe mi bo zgjidhjet. Burri është për konsultim, për mu ullë, me bisedu, mi marë vendimet bashkë, u murë veshë, por na duhet me rënu, me jetu, me shku më punë, me ardhë atje në tonë konë vetë, na duhet me ditë mu me vetë me i darëzat vetës. E rrëtër. Për shumë në ndikon edhe cëllat probleme, po këpëtën se ka për shumë në ashtu probleme që është, për marëm shumë gruja është në punë dhe ka probleme me... Me të punës, do me... Me punë dhënësin, të është do të mardhë me vetë burën që ka me boha? Po, jo, aja në është shështë pa tjetër, apo nëse ka probleme tjera, rrëdhë dashurijës, normal që burë gjithë mund të djemë mbropa. Elhama, kju nëzën? Jo. Shumë keshë. Nuk po simbolizën ku gjohë, kur po heku nëzën? Telefonë në akime veti? Për nuk e kumet me qëllën më valon. Kur në? Pak po mbjene lirë dhe kur kum hi mula, e e ka lashtë të tavërina dhe kur dola e lëtoni, kur ardhë shumë shpejt dola, sa që e ku marrë dhe shumë sa në tjera, me marrë dhe këveç kur ku më dalë. Edhe telefonin se ki marrë? Jo, telefonin e ka. A, okej, se gjithmonë po kini të njëtin problem që ti se merë telefonin edhe lëtoni së përka që shme të lejmu. A ta sëqarojmë tash problemin, pëse u bo që këtë kë muhabet e lëton edhe lëhame, mes juve dëve për Grekun? Se dio valon... Elhamja në është edhin ma mirë se ti që me thonë, unë Greku në kam shok edhe nuk kam qef që këto më abete për shumë të transmitohen. Elhamja të thotë po marë për shumë, mu së pëlqen Greku, jam dakord në është si pëlqen, unë së më zdi të është si me nda, burë, për shumë Greku në kam shok. E ti në regullë, që problemi keme mua? Që the nuk du me e pa me sy, nuk e di se që am ka bo e tyre tjerë. Në dalin të problemi dytë mandej. Ka dalë, ka dalë. Se mi interesuam. Të shë unë kisha që felame, të shë unë dhe ma mirë. Okej, të shërë me Grekin, ma ndaj dalë me krinë. Apo folë? Fasë Elhamja në është të mund të shpegojt të shka ma mirë. Elhamja, shpar problemi ki me Grekun të cilin nuk po i do këtë që ashtë rëndësi shë Meltonit. Nuk po du me kalu të Elhamja topi, nuk po thesh në është të mund të ashtu e topi më mirë, se së jam dhe gjohë në mërzita pak sepse ka të bajnë me një shok edhe me një të dashur. Dhe më thanë, nuk është në regull, pra te unë e thamë që i problemi duhet me shku një ka një. Se nëse
Kjo është njësej si kur vjehra edhe nusja, ti nuk e din a mi dalzat nanës a grus. Pozita ma e përshtachme ishë momentalisht e Eltonit, kështu që une kisha... Ma pa përshtachme? Ma e pa përshtachme, ja. Kështu që Eltoni, une po pajton plëcish këtë që këtë duhet me heshtë. Por, ju zgjidhni vetë. Okej. Qka ki probleme Grekun? Janë ka ndo ke shkoptime Valani, ku m'kallëzo dhe Eltonit, po... Unë i thash nuk ja ka minatën, unë e prape i folje respekt edhe në takim e ku më thanë, se Greku do më thanë e pa veç fillimin kër jam i ka nervos tani se ka pa komplet që ku më folë unë që ka folë Eltoni. Por që unë i thash edhe ma i rëtë, edhe diti ku më thanë, ti mund është me dalë me tonë së pëtë nali, asë me Greku në asë me kërkonë, sa e ka ata shokë, mu më ka femar, unë është mi me nalë asë tasë kërkonë me dalë, me dika, veç që ku më kallë cu për shfarë si unë e zdu me nejtë. Na shta dhe ku më keq kuptu në fjallët që i ka thonë Greku, ose ka thonë ma i gare, ose unë me në vathash mëse ka shtë jeltoni. Ose e ke ndryshu fjallë. Jo, ose ku më ndryshu në Grek. Jo, nuk e ku më ndryshu. Nuk të dhash, plutën fjallën, ta marri me erveshë. Valoj, valoj, minzi po presë se u po du me vlu se kur që më konë ma keq. A e tu dash me vlu? A e tu dash me vlu? Hajde, lene le të bëjnë. Pre A dalë burë, na të diskutuji, na? Burë, na? Qka është ajo që ti e pas ke keq kuptu Grekun? Ose, se ke keq kuptu. Qka është ajo fjallë aqe rëndë që duhet më ardhë momenti që ti me thonë unë nuk hipi me një kërë me ta? Atërë Valan, kure pata dhe të lindja në dishtë i Eltoni ta që një video me tortë, jena kona të talbi madhë, edhe që tash shku ma ngër buk në atë të tre, do më thonë, edhe Eltoni tha, kom pak pun dheri poshtë, edhe ka shku e ka blen një tortë, unë e së kumë ditë. Tortë, e për ditë lindjen tona? Po, edhe në kanë të najtë, edhe tha, grej, ku atë donë, Eltoni në apel qënë, shponi është me toni, thash po, oke. Dhe më thonë, kini njësë ma vetë, sa i një konë një dy pa Eltonin? Po. A, donë Eltonin? Edhe tha, po, qështu, një thash po, edhe a i thashu se bëta nuk i buzan, edhe nuk prej ka o Valan. Ska nevoj me kesh o Grek, të pak të nko... E pse me tonë pëta nuk i buzën, pa pik, a do në lëtoni shumë që pëta nuk i buzën? Po jo jam i kënë të ba ma vit, po jo më rëbur se... Nuk jam gatë se mlutë, unë e betam realitetim, pëse nuk më thamë për këta se për këta? Jo, nuk jam gatë se mlutë. Ti e gatë se mlutë. Jo, valla, jeshit vëllë burë, jeshit vëllë burë, po të pak të më pranoje. Zjarri, pranoje që e ke thonë. Jo, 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 kadaj. Po, po, është për më analizu. Mirë, jo ma shprej, jo ma shprej. Mirë, nuk ka konë të gjokë jamet, vazhdojmë, hajde. Mosë ndërprej e vojë, se kesh me të mosë ndërprej, se në maqë të analizim e. Apo në folë të është? Pa nervos, po së qarojmë. Qi ka pëthët që i ki thonë ta nuk i buzën, gjatë bisedes. Ti tash, që shë ki marrë atë fjallë, se tha në ashtë adhë konë kesh kuptim. Në ashtë adhë une o Valon, bile kur i thash Eltoni, tur me nëva se ka shti Eltoni, Grekur me më provoku mu. Edhe njërëse mora ishë kështu për të madhe, ta në shina kontundent shpje dhe i thash, këti bile kjo qartë njën fili, ta në tha në ashtë a ka thonë kështu ajtë se sa dishka madhe, e ka lënë qështu, oke, së kumë pas dishka tjetër ma ta, une... E që shë morrë këtë fjallë ti... Kure kesh kuptove ose kure mirë kuptove? Po normal që e marrësh për të kesh mërë bursa e për derisa ka najtë me neve në stop 24 ore dhe me thonë që ashtu, normal që e marrë për të kesh. A morrë të si gjujtëne që po të gjuhët ty? Po të provokon. Po të provokon? Ma shumë si provokime, morrë. Ma shumë si provokime. A i ki thonë ta ha buzën, a ta nuk i buzën, a shata se si kuptove? Qërë të ashti? Njeri ka thonë Eltonit, i ka thonë ta ha buzën. Ty më ke thonë backstage që i thonë të ho buzën. Nuk i të kam thonë, qa është kam kërët. Pak është me nënësi fjalla. Pak është me nënësi. Hallë, nuk ko dalim. Hajde, ka dalim, atërë, s'pas ka thonë të ho, po ta nuk i buzën. A ka pas tendenca? Po jo, mërë, vo, jam t'i gonë pasha zote se trupi për më dridhët. Se një njëre që e shti në shpe. Se unë Eltonin e du fërtë, sinqeresht. Unë me Eltonin smëj, se kom qitë edhe aty moca me mijën. Për lamë shumë shpesh, po e du. Në njëre që është ti në shpe, dhe këm kalu shumë, dhe me thonë, sekrete këna ndo bashke, për lamje, ku ta dhjone, o s'ko shonca, një femën bët me mus me pas, ajo me konë e tina, dhe me thonë, nusja shokët, ose me pas një lidhe me tonë e se shë. Se trupja kam dridhët. Dhe mua kam dridhët se se këm prit për e teja.
Po e ki di se nështu ku ma fru kur, as në backstage, jo, as asë. E dim që ke tharë mos të shkon Eltani, kishim ba takime, mos të shkon lidhje me Eltani, po nejse, hajde vazhdo. Si a ka thonë, a ki thonë? Po, e kina, që t'u i nakon krejt, edhe Eltani e din. Këto e ka ditë edhe Eltani. Okej, okay, po a ki thonë që t'fjallë, se bëthonë. Ani pëse po t'u për nuk jam afru kur? Vish ty po t'a lypi. Qështu që, pëse ku për në shkullit, takim, para se me orë këtë fazë. Nuk thash për takim, në sfomen të takim për që aiqë. A din, në momenti kër në konë në deti, atje që ja ka përmen e lëtoni, ki bosh me, ki dosh me bu takim e Grekun. Okej. Okay. Qatë herë, e në momenti që e këm po që u forcu, o nuk e këm po, o valën. A të kaloj e dridhë nja? Pa ka shumë, se jo shumë. Nuk e këm po, kur me atësy. Po, se ki dosh me nuk buzën? Po jo bre se, a din që është për gdhë, është asë se këqyre, unë i fulla, mos gjelëzë, se ju që është po kalën apet dënë, se në mos gjelëzë si e ka e te prënë, apet dënë mundet ka një herë, dhe me thonë, një mishku në erva dhe të lenë, që është që edhe kjo ato për gëvëdi që i bënë, të është se di, a më ka provoku kjo mu, a unë e këta. Okay. E, që kjo të është i pikpytja, edhe ja nisi me bukështu. Se ta është punë dërë fëtyra, se si... Unë e që ashtu bërë, na... Pasha, zotën po, zotën e këmë dëshmitarë. O krejkë mos e ka kamera, ti shkemi marë, mësit. Zotën e këmë dëshmitarë, zotën e zëbarraj. Ja nisi me bërë që shtu që, edhe ta një shujë, mësë mi bërë, dhe se ti nuk i bërë të rritë, dhe ta svejkëm si bebe, si fëmi. Pa një dhunë, ta shkëmë shtaj ke thonë ma i gare, po u prejka. Edhe ti, nëse i shekon qaq e bindë, kër i shorë Eltoni aty, kështë e thonë, Elton qështu që më tha Greku, a e ki provoku ti, nëse ishe konë qaq këtu ferë. A e kështë e provoku, a e ki provoku ti apë ditë. Qështë e morë ti qatë ta, qështu a, ka mujtë me të bodë me këshujti me së më falë mund që një. Qështë? Si shka morë qatë ta ti? Se mura si ku gjëmë si bebë, si apë ditë si... A një, okej. Nuk e mura ku gjëmë. Ti si bebë, kjo si bebë, e ke një shtim nuk njerë. Jo, e ka shti kjo sune, jo. Bëllon, për mendimin tim, Elhamja ka bërë mirë që nuk ka reaguar në atë moment, se në momentin nëse do t'ja thoshte Eltonit që kshu e boni ta nduki buzën, ajo do interpretohesh shumë keq dhe do besoj se Eltonit do ishte marrë për keq dhe do ishin për larë. Mane s'me ne ashtu. Elhamja shef Grekun si vlla, pse do ta marrë ashtu? Se dëgjoj një sekondë, di ku e ke. Nëse ti je me mua dhe unë të lë me i shok, dhe i shoku im ti thoj këto, temperamenti im që ka, do sa unë do vi, jo. Po po janë jetë ashtu ta thosh. Nuk do të shkoj me ashtu ta them. Sherri kshu vritesh. Ashtu ta po çata e un po të ajo ka ardhur ka komentuar në shtëpi, kanë ardhur e kanë komentuar në shtëpi dhe ja kanë thënë dhe ky prap ishte atë orë dhe më vonë ka qenë më i qetë. Për mendimin tim ajo ka reaguar shumë mirë sepse në momentin që ai do ta merrte, do ta pyesin Delton, në momentin se ta thoshte aty në tavolinë çfarë do bëje? Jo. Pa marrë parasysh si panani, ja nuk është ashtu. Unë nuk e marrë vesh një gjë, domethënë. Ndryshe është kur i ballafaqon dy njerëz. Bravo. Ndryshe është kur i ballafaqon. Po jo në këtë dashuri se asnjë nuk vepron mirë kur ka një femër në krah. Kur je për një femër, unë të marr si shok, të mora si shok, dolëm të tre, jemi dhe unë çohem në tavolina, unë që jam vetë të dashur time. Aty. Unë nuk e mendoj. Vetëm pak. Po. Vetëm pak. Është mendimi im, falni, është mendimi im. E kuptu më, Angela, e kuptu më mendimin të andë. Por edhe ku shkon të shpia, mundet mu interpretu si dush vetë, sepse na peshojmë një tendencë që Elhemes pipengon shoqëria e këtyre dy djemve. Edhe kjo mundet me përdor diçka që mi largu, që ishme tot e tona grave. Mirë, Antigon, mund, po, por na? Antigon, po, e ki shumë mirë, amon. Se është shumë interesant për me parashiku këtë pjesë. Edhe ai ka bën një gabim për me dëshmi largu. Unë e marrë si gabim. Vetëm pak, nëse Elhemja nuk do ta kishte pas qëllimin që mi largu Grekun edhe Eltonin, në momentin që i ka tregu, qështu ka ndodhë, edhe burri i vetë e ka bo reagimin cili dole tjeta i reagim, gruja aty ka përfundu punë, e ka kry punën. Nëse nuk ka i dhënim me shokun, nëse nuk ka i dhënim krejt personali. Sepse gruja aty ka kry punën, i ka kallëzu burrit vetë që ka ndodhë. Burrit është vendosë që ka me vepru matutje. Kurse Elhemja nuk është nalë, i ka thënë, zbën mardhë edhe në ulqen me neve, zbën këtu, zbën... Dhe thënë, këtu nuk ka të bajnë me tendencë me nëzonë dikush dikanë. Këtu ka të bajnë që Elhemës pipe ngonë shoqënia aty në dy djemve. Jo, e ka bajnë. Unë s'po du me bo Grekin nga bim, veç ta krymë, për shpa. Unë s'du me bo Grekin nga bim, po Grekin ka gabu. S'do me thonë që ka gabu me qëllime.
Amo Greki ka bën një gabim që ka thonë atë. Ja ka jap mundsinë, nëse ajo ka një not grekun, ja ka jap një mundsi për tash Elhamja ka një arsye pse s'don me lan. Arsyeja shumë e plot pse s'don me lan për këtë qëllim që ka thonë. Edhe un kisha reaguar nëse shok jam i kish thonë një dashurës tema të fjalë. Tash do më thonë ashtu un me mu prish me shokin, po nashin atë momente, jo mu prish, po mu pas tregun tavolin, nashë dhe isha vrar. Në atë moment, dhe është pak fjallë e rëmë. Po, për të kuptojnë, nuk është me morë qëllimisht, për kesh, e lëmë ka vepru shumë mirë që s'ka të regu më njerë, se mas një kohë dhe ftofën gjakë në momentin kër i thashe e reagoj shumë keqë marë burse, me njerë mori me marë telefonë. Dhe gjohë me lëmë. Reagoj shumë keqë, për amëllë që a kishë bëty. Une nuk po du me prish Grekun e Eltonin, apo din shoqin e tyne. Une i thash. Por deri sa e di që s'kam të pa tendencë të keqe, s'u nuk prish kur. O, ka darë si jam të fërë. Qështu që s'u nuk prish kur që limë. Grek, imi të dalë pi temës temë, bërë burë, në smoj, edhe ti, Angelon, në gjdo sa nuk mund është me dhone, e merë mendimin të lutem. Se deshta me kërë më stjesë në gjysë. O, Valon, une nuk jam të dashtë mi prish të duja absolut, as ma ta, as ma ta, as me kërkon. Po, a i tha me ardhë në ullqin me neve, unë i thash, po ata të vinë mërë burë, po unë zdu me ndajtë me një kërë me ta. A shte drejta e jo, se ka filluar këtu, unë nuk e dija që ne do shkonin për ullqin dhe unë ta kam treguar, vjen Greku në bas dite dhe më thotë, që do njësem i për ullqin, oke, oke, bëjmë i gati dhe këshu e diskutum do vi Eltoni të amare. Edhe më lemron Greku më vëndarë këtë, Eltoni ka thënë kri nuk do atë amare makinë. Edhe reagimi im ka qënë këshu, pse? A kupton, do me thëmë papik lidhje. Nuk është se unë kaloj ko me këta, se në do të themi 100 herë që edhe se rinë në shpi me këta, unë nuk kaloj ko me këta. Unë vetëm gjumin fletje. Edhe më ka ardhë shumë që di edhe unë dua një shpjegim, jo se mua më dhimset ose më vjen keq, po dua një shpjegim nga Eltoni, pëse ka thënë, unë zdu me e pa, nuk më intereson për ato, nuk du me fol për ato, e tjere tjere. Ndu një problem që unë i kam shkaktuar këtyre të dyve, që unë e kam bërë. Mua ka që më intereson si kri. Po, ty të thash. Po, këthej e përgjigjën të. Cënë përgjigjën. Jo, sa me s'kem për me folë. Jo, t'ishtë të shka me folë në lidhe me qëtë. Jo, se i kam për me folë të dyve një gjë. Jo, lutem. O, sa me, do, shpirëta të mi. Merë një brevesh një herë. Kretë kini me folë. Po, nuk mu një ina të folë një temë, po del në temë tjetër, vishë pëse ti do me folë. Folë ma sa nej. Që temë imi të folë? Jo, lutem. Jo, lutem. Kri, problemi parë, sa pam takim, është që nuk kanë dashë të mi marrë në lëqinë, sepse Elhamja i ka thonë Eltonit së përdu me hypë me një kërë me Grekin. Arshë kë një moment. Kur Eltoni është njësë për lëqinë edhe ka pasë mi marrë dhe s'ju ka marrë, Eltoni ju ka arsitu Grekut, serdha mi marrë një njësë dhe me thonë pa ju kalëzu edhe pse ju i një bogati, serdha mi marrë sepse unë së përdu prej Kris. Me pas krinë. Po pra, kjo është problemi dhe unë dhe me ditë. Elton, që problemi kam bërë? Po ta bënë kjo. Qëpar problemi ki? Problemi është. Apo, po supozoj unë që të ka ardhë keq mi thonë Grekit që s'pogudzoj me të marrë pjellames edhe hajtë ta gjujtë e krija. Jo, jo, nëse manë menë unë kam shku jërë në 3 natës e ka marrë krinë në Shqipëri. Pa. E din e lame shumë, i e din dhe krija. E ka marrë, ka ardhë, kemi fënë kamerë, jam e mërzit me duhet vinit merëni, ajdeni, më ka thirë 300 herë. Kemi qenë makinë, tu bo debat, kush ta ty, thëme, mëse patë për detyrë, thëme ardhë me marrë, si tash nuk më tuas njerë falemderit, mëse patë për detyrë, thëme ardhë me marrë të vetë more. Dhe përton, unë iki, shpenzoj ko, shpenzoj legë, gjdo gjo me shku me marrë 600 km, edhe vjenë funim, thëtë mu, mëse patë për detyrë, marrë me marrë, thëtë... 2 sekonda, 2 sekonda. Ti se e kam problem, jo, jo, e ke shumë gabim për këtë pjesën, se unë të kam thënë falem derit, edhe lame si kam thënë, kjo ka një 2 muaj si mua betë. Mua më shqetson fakti, se qa ju pas kam bërë një të dyve në shpi, që ti që nge prej kur ka që shumë ga unë. A kupto, unë qa ju kam bërë unë, jo, jo, lëri pjesë e rrugës. Nësë unë të vishat me eshat ti do bështi njeri mirë. Kjo ka 2 muaj nuk ka lidhje pjesa e mirë, qatë kam shkaktu në problem. Ore, qatë kam shkaktu, unë qatë të kam prejkë. Ore, unë qatë të kam prejkë si person, qatë kam bërë unë ty personalisht ty dhe Elhames. Qatë kam bërë në shpi ose në i gjotë kej që unë juve. Nuk kam kërgun falim dhe që më ke marrë nga Shqipërën, më ke se të valonim pasi e qime. Më ke unë s'kam ikur në fare në Tiran, kam 2 muaj që por ikëtu në Kosovë. Ose kur ikën e kur vjen, me kë vjen ti? Jo, realisht me vjen. Ku kam ikur unë? Ku kam ikur? Ku shoj dy në Tiran?
Ti më ke quar? Kusht merë? Ti më ke quar një e para 2 muaj, shama kam 2 muaj që më rikësu. U kam 2 muaj, në qëllë se ty të dhëm ke pjesë, unë të athëm dhe ta një falim derit e të në që më ke quar në Tiran. Edhe po, jo, më vjen shumë keq që je, më vjen shumë keq që je këshu. Se nuk dua që ti përmend gjithë historinë që unë kaloj për ditë në shtëpi. Po, diçka më tjetër, apo është vetëm... Nuk po fort, po duke se pas ka që më të thellë, po pra. Se që është një herë që më ka quar në Tiran, gjithë se si apo vetëm për një mëngjes falimderimi. Me mua e prish. Po me ty prish, më si person. Veç pak. Me mua ri për pjesën e ulçinit. Në momente që kum fol me ty, valëm, kum fol me Eltonin, më tha vit marë tajtën, që së kom problem, se ta shkru valë aty që me dasht pak, që se nështë ta bëtë gjësë i fmive, edhe me helikopter isha shku, isha orë, se falë zëtit, kom rrët dhe kom asë. Kushton grek helikopteri? Urna? Kushton helikopteri? Nejse, kushton, s'kushton, aty problemi ja. Edhe me nëva që kom me orë me marë, edhe shkujna bashkë. Mas ne, veç pak ta kry, veç pak. Po, në regullin. Po, kishton ajo, Elhamja kishton aty që nështë ta s'kan pas mundësie, pëse se kanë gjete, vish kur po ka mundësi. Kadal, veç për kur... Mundësi aty më kur po ka mundësi, nështë ta s'ka po... E kishin gjetë mundësi, nështë ashtë të thonë të që ka se kesh shumë nërvëz. Nështë të kishin gjetë mundësi. Mundësia, po mundësia, po në mura vesh... Shumë vënë kur ishe shku atje, edhe su m'ki ka zuhesh vishë kur e pas në story. Se normal që e sot... Sot faktikisht do të mbroj Elhamen, po unë jam një nga personat e parë që unë nuk do mbroj më kur njëtën tim Elhamen. Jam i vetëmi person, unë nuk kam për të reguar asë një lojgjoj dhe nuk do atë flasë, por që një person që unë kam kuptuar shumë gjëra gjithë të ditë, që kam parë vetë me sytë e mi, unë i kam zëstu me folëfare, nuk e besoj për asë një lojë gjojë që fletë kjo lojë personi. Më falë shumë, në kërkoj falit, për mua nuk është problem, së në sri farë bëjë. Nuk besoj për asë një lojë gjojë. Unë mos besoj në kam drejtën me të parë. Janë pak të rëndësishë ma i besoni një në atjetë. Unë i thash, nëse kish dash Greku, me bë takimin e kish marë krinë dhe kish ardhe ka bo. Nuk Nëse kom ditë kur orës, unë e kom lonë me Eltonin me orë, edhe s'ka ditë kur u shku kjo, unë e prish qa këta, se normal që isha shku, se zë uqinin nuk është në kim. Ani kur e mërë revesh, pësa së njëse, pra, kur e mërë revesh, pësa së njëse? Valoni tha vënë, je edhe nuk u njësëm, që ka që? Qa ditë kur këna shku nga, pësa së njëve ti? Unë ty dhe më arsuetu me të bitë jam regu, në qa të reposh. Balan, 12 natës nuk e nga shku nga, po ka ora 4, pasur që për nga mërë. Edhe që shke thonë, bish kur ka kur po ka punë, po të tire, ku që e lëtën. Po është zotin atë këmë thirë në herë, naj për naj punë ma kryo naj sen. Bërë në burë që të që e kalëzë burë. Ta si jam burë? Bërë, në për që të pjesë, përëm, se burë rje, po bërë në kalëzë. Nuk është shumë, është parë në cishme, ja, burëzë, burënime të regojmë tjere venë, se të regojmë. Luft atje, nuk e... Po kjo është, thu se one ty të këm, që s'kom tjetër është ty të pas nga prit pe, atjet në më kry t'i pun këtë. Shumë është, po, është, zdi. Janë detajet vogë gjatë prancishme. Jo shumë vloja, për mua janë shumë vloja. Prej gjithë kësaj situate, me sa mujta me kuptuan, Greku edhe Eltoni janë hala shok. Edhe Elhemja, më falë Eli, si dhe që tjetë, në kuptoj që te ke dashninë e madhe shumë për Eltonin, e di që çdo minutë e ki ty të nevojitet edhe ke qef me qenë të ankohën me te, unë ata kuptoj plëtsisht se kam qenë e dashuru me si ti, nuk ishtë që se di se si përjetohet aja gja, por sa do që ti je përpjek mi largu, nuk i ke largu, tash mos e mërë si betejt hubne, por merë simsim se djemët e ka një farë mënyre se si ata komunikojnë me zvete. Një burë e din kur duhet për besu një burë tjetër. Një burë e din kur një burë tjetër ka tendenca ndaj grusë tina. Ajo gja vrehet. Edhe unë e kam sy, po shër qa pëndodh, po? E ti në vetë e qa banë. Qa pëndodh, shë, folti, qa pëndodh? Ma në t'i gona, në fola s'fola më. Po anis, po t'i e gjumë për kënej, po t'i onë, se po... Jo, jo, nuk e dim në ko ka gjujt, nuk e dim në. Nuk e gjujt atë ti. Kjo, tash... Ajo tha, Antigona ti e munu patari, e janë hala shok. Edhe unë thash, edhe unë kom sy shok që apo të ndodhë, apo kupton. Situata mi që... Udall nuk jam, i logikoj sa ndët shumë a mirë, kështu që... Situata mi që është kështu. Shumë mirë. E gjithë kjo... Po jo, s'ka gjatë, kam rritë me qesh kur... Kujdes me kalorin ti. Mos qesh se kalim nga... Nuk du farë, si do kalosh, do kalosh me kërcenime. Që ke kërcenu me mesajshë, me qatë do kalosh. Me qatë do kalosh. O, Eltonalu. Duhesh me uqetsu. Me kërcenime. Eltonalu. Sepse. Tash nalu, më dëgjo.
Jo dyja, s'po i zini bes njëna tjetërës, po paka shumë jeni shoqe, mundi me thonë si mi shoqe, okej. Okay. Po i një t'ukalu një kod gjatë bashkë. Këta dy janë shokë. Ti, tu me zdasht me ilonë këta dy bashkë, sepse po t'pengon. Ti ke arrit që këta dy leqe mës me i prish, po këta dy me gjujtë. Fajn të kria, kishës përdo me marë, sepse s'ka mujtë me i thonë shokit vetë, s'po mujtë me t'marë. Ke arrit, në vend se me i prish këta dy, me u prish jo dyja. Sepse fjallë të Eltonit që ja ka thonë Grekut për krim, që s'po menoj për një falendrim që mu me t'mu bashto, e ka sjell tash një idhënim të kria, e cila po e njën vetën keq, pse me buat pun, edhe... Se nësë si kam bona i gjotë keq, ja kupton, kjo është problem. Kuptoj, edhe që ku kemi më ri. Une me kri nuk kam kur gjatë keq, une nuk e kumë kanë... Po të kuptoj, po që ku kam ri puna? Veç pak, na masë e kena më rritë nulqin, do me tha nuk ka në ora shumë vënd, të ku jena kanë lokal, jena kanë tunet, edhe Greku nëse e kish pas qatë shumë shok e lëtani, nuk ish hi që ka që romanët të mdhaj mja shkru, e me ofendu e me sene. I tha Eltan, Eltan më së thuj jo. Sekund, po ti po më gjerë, po ti po thua ofendu, po kush kuzo me më ofendu? Ti tha, e ti tha e nuk jam si aj, aj me mshase me mu i banë ndryshe. Po bra. E Greku tha, para se me shku... Po më ofendu mu, po thua, se jo, po më zarkesht ashtë. Më ofendu, ka bërë me më ofendu mu. Fol, se sa puna që... Greku tha, para se me shku atje, kur i nikon aty ke thonë, nuk po vi me të marë se nuk po du me marë krinë. Ti nuk i ke thonë aty, mas jena ka në lokal të nejtë, kur të morin telefon Greku, që jarë që e latirë ti, tha, e kështu që... Nuk kini nevoj më bo nervës, me bo vëtyën kështu si u bo në rudhat, ku t'ju bo në rudhat duj me shku të miliona estetikës. Po, jo më rëse, qka bo në miliona estetikës? Miliona estetikës gjendet për balë postës madhe këtu në Prishtinë, me që ka renovu objektin e vetë dhe ka bo një ambjent të mrekullushëm, shumë të ngrohtë. Në miliona estetikë mundin me marrë shërbime estetike me standarde evropiane, botox, filler, e tutje, tutje, gjitha këta zbukurimet e vogla që i bajmë na gratë, sidomos nan mosh. Përveç asaj, kemi edhe kajnë edhe shërbimet e cilat merren me bukurinë e trupit juaj, solariumin, ka dhe shumë shërbime tjera për dopsim edhe për zhvillim të muskujve ose aktivizim të muskujve. Bënë një terminin tuaj përmes Instagramit, Miliona Estetik është e para në Kosovë për këta shërbime, me besoni. Faleminderit shumë, Miliona Estetik. Kështu që për momentin, për rrudha s'kini nevoj, po me si ba një burë, me së mral. Janë sene që i folim, i kalojim, i diskutojim, pa nervoz, pa... Qysh po shini këtë këtë situatë? Po, urna Samet? E, deshta me fol të pej ati rastit, Elhamja që e ceki, une pi besej Elhamës që ka thonë për Grekin një kështu, se para një ove kërim konë me bujt e shpija të këta, tha jam nervoz, dishka me Grekin, qysh atëherë. Amo nuk ti, ka po, kazu. Ti po i besej Elhamës që Grekin ka ta. Po, tha jam nervoz di shka kështu, nuk e di shka, edhe më konë kishton për neve ne kanë, së do mos edhe ndrymë e lëtunin më konë kishton për mu. Edhe tjetra, Grek, veç të krybe, po veç pak, veç të krybe, po veç pak. Po dhe, po që ti më du me thonë, po ke thonë, tani, shka. Së mërët me thonë për ty, kur ti s'ke thonë, unë e pranua që thonë. S'ke thonë dhe ti ke thonë, aja e vërtetë është. Po kur thonë e pranua, po ju në pse si thash ona diku si të? Tash ti. More, unë kum unë çfarë do të them asaj? Tash ti mos ti më fol këtu. Çdo më thon se kam tendencë për secilin, unë jeri. Po, po të tendencë. Po, rrimë më të lidhi, o ti. Po të vesh ti me lidhje po fol. Po, Samet. Edhe tjetra me Altonin ku fol tha i na shku nulçen, me bon takimin, tha mirë krejt, hajde për çef nëse do në ti. Hojmë në dorë kështu. Kur fola mos një orë me Grekin tha, u se kesh Altoni tha sum ka marrë mu kena posa na me bon takimin. Ka thonë, po, ka thonë këve. Jo e kri, nuk për të përzi ty, ku që heqë? Jo, do përzi e unë, se kështu si puna jote, jam dhonë, do përzi e më kotë, pa lidi. Jo, në për Grekin e po ta fjodhë, për ty s'kam përgjohë. Edhe tjetra, se di, kë kur po me mu pikesh këta, kur po me këta po pikesh mu, bile atër kur bujt ata... O, Samet, e kemi marrë vesh që ka fitu Greku me TikTok-un, kështu që e di që ke i nafë në mikrofonë. Jo, jo, si kam i nafë, kur gjanë heqë, jo, jo, absolut, sen, edhe pashë i atër kur kesh të këta, tha, a ti qysh, valen, a ti qysh, vesh pak, jo, jo. Qysh, zajsh. Bravo. Ne me për TikTok-in, valen, vesh të kërë, vesh e të shumë. Kërë tema sa interesant, i te kalujem rjetet sociale. Kërë sa interesant. Vesh pak. Ja, se më del mas nej. Po harroj shoqë. Edhe analistat, ta analizojmë këtë punë. Ta analizoj mirë se e ki kap një temë të bukur, të mirë. Ti po thu
që Greku i ka thonë diçka që s'duhet femnës shokut. Si mua mi paston dikush femnës tam. Ty me ti paston dikush. Nashta kemi diçka po çashtë. Sepse këta dy rrinë bashkë dhe nuk bën. Edhe pse kjo dul që është ose s'është kesh kuptim. Në të njëjtën kohë, mas dy takimeve dhe na që po shojmë që kanë pëlqime dhe po rrinë bashkë këtë kohë në Krye dhe Greku, ti edhe emision në kalun edhe ta shtu që ti ki pëlqim për Krye. Po, apo nuk e përshin në Krye kur gjotë për Greku të shka? Një moment, si shok tash, se edhe ti po thuje shok me Grekun. Ti tash vish po thu që Greku po, e shok me tërë matarë. Gabim e vla jam e pos gabim. Nal, ky ka bo gabim që i ka thonë dishka që u kesh kuptu fem në shokit. Po ti nuk pëthu, valla, unë s'kum thonë që bëj maskris, u kesh kuptu, po ti halo po insiston që bën maskris. Ti desh më puthe që me zonë? Po. A më ki shok? Të kam. E, kure ki gabim edhe vla jam? A më ki shok, a e pas nga gabim, e ti gabim ti pëbëjshë me krina, po? Mi më grek akoma, kur ne të dy s'kimi akoma lidhe. Ta vesh pa, ta janë lidhe, lidhe janë këta dy. Te ta kem ke pos... Jo, jo, unë s'kam, se kam shpre akoma. Ta kem me krin, kur gjon s'kim ma shumë, as të jason. Po, a ki shok. Po, shka të me thonë, nëryshe janë këta dy, nëryshe ju dy e onë. Po, veç, a je ka ashe që kjo ka bërnë shumë maskris edhe po njëra me bërë gjithka, edhe kria ja ka thuj një farbelqimi. Që qërë zotit, ju hek pëlqimi për borën, për mërgjimin. Ty që s'asi i vishke ka mundu, vish vetën i ka e kalzona, beden, se s'besoj që mund është me posti lidhje... O Samet, a mdojnë mua? Po, asetish, po, po. A mdojnë mua? Po. O Greka, a mdojnë mua? Shasht, nejse. O Samet, a do martoheshe me mua? Po. Po ti Grek? Kja, disha ka thonë edhe dishka, e kun vejtë shumë herë... Pa, që ka thonë Samet, që ti të regoj drejtën, ha? Shumë herë e kun vejtë, po që ditë da, këmë thonë, a moni me të më martu, ja me letra ju. Kure vejtë, a një ditë, thamë me bashketu, 2-3. Dhe më thonë, 2-3 e shfutëzën një famën edhe, ku që hezë, a e qëtë. Falem dhe i Samet që ma thekët, ja. Le, për zëti. Mas të këthejmë në i gara, po... Që është pasheni këtë punë që përsh... Mas të ndrojmë temen... Po, Maran Gjus e Lomja. Si përfundimisht, kur kam posë dhe më dhënë se më stë Lona dhe Grekin kesë, se mu së përshë Grekin që është shumë. Kjo konë du bisedu di shka Greki rrëth vlazni lakit, së përdi shumë të aspikohë si vlo, ose si një shok shumë ingusht i Eltonit. Fix, bravo. Edhe, normal, për diri sa konë, nëse është një bised, nëse merë për keqe Lome, absolut, unë më konë së këtë ja fali, pse, se ka bo një gabim, u konë të të dhonë sugjerime për shukën. Nuk o të të dhonë prej filimit komplimente që je bukur, ose të e gjumë një farforme. E di që me bukur, s'ta nevoj me bukur, ha? Një bërë edhe fjolla ta nuk i buze, nuk o bashkë vlaznore. Po, ku a më është njërin dë gjëmë, mund edhe me gabu, një sekundë, edhe mund me gabu, më të thonë për shumë një fjollë që nuk të shkon, ose mi me sho, ditë shka, që edhe me sho nuk banë, normal, të doshë një shukit zbanë edhe me sho. As me njeru, as me i bërtit nuk banë. Po ka mundësi edhe që të bërten tavolin, edhe është gabim. Gjësën është gabim, po në thjesht përmendoj mëse ka marë shumë shpejt e ka boni gabim, që edhe është që folë dhe gabim. Për diri sa Eltoni e ka folë, që e ko shok, edhe se shë shumë është po... Se e këzageron shumë... Se e këzageron shumë... Petina ka thonë, as ka thonë... Se s'ka dyshim se e pëtërgën që këmë thonë... Po ti më se merë shumë keqë... Po që të thonë mërburë... Kur i thadit e se pranoj... Po jo, merë bisedën për bozë... Komplet bisedën merë për bozë... Unë nisa të... Tashi ma tha të manë që ja kam thonë... Tashi... Sta ka pranu, dhe më thonë... Jo, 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 e kom pranu... Ja, pëshe që ti... O, re, bre, që ta është atove... O, sa me, për veç atë një mëse të prë bëllë më... Po, bëllë më, por zotin i me... Kërë në konë backstage ti the... Ta ho buzën... Pash, jo ta ho për ta nuki... Se ta ho ta nuki kota... Dhe jo, por tashi nuk kam asyje pëse me rejtë... A, po në tonë di ti e ki thonë atë fjallë, po ma e mira jo të është me kërku falje të dëve, që e ki thonë atë fjallë, se nuk e këm pos me tendencë. Po këta është njeri nuk mundet me ditë, se në ditë sot, ditë edhe shoki edhe shoki që jam mundet me ta mërë dashurën. Se me nëmë kërë që jam të shoku, nuk e dinë që farë kultimit e ki thonë, ma e mira jo të është me kërku falje, se për ve... Nuk i kërkoj se nuk e këm bo me tendencë. Përdoj që i ki gabem, jaronit. A bon me kujtë unë jëm të folë, veç apë më syni krejtë me folë, më të folë, jone? Jëm të folë, apë shënë që jëm të folë. Dhe ishtash nuk folë akur gjë.
Nëse ta kish bo Eltoni dashurës tonë dhe që shto qysh ja kish e këthuj, qaj kish e tonë? Nëse një qëfar tipi është as 5 orë qëja. Nëse ja kish bo, ato ja bo mazi Samedi. Samedi rrinë gjithë ditën me ta dhe pitatu në dukri. Po, unë e pitham me i kërku falje i ka hi e se jo këtë qëptu shumë. Nuk i kërkoj se se këm bo me tendencë. Zotën e këmë dëshmitarë. Po njeri nuk e din qysh tash. Po grek nuk i dhe mujë e mbukve. Po pra të besëm. Edhe u kry. Edhe unë e kam diskutuar me... A jenë gjendje me hup për një kërkim falje shështime. Edhe kjo nëse su më besën, atëve të më besën të arsysh. Nëse su më besën që e këmë bu me tendencë. Mirë, për tendencë. Po tia pas këtë thonë, tash këpë dhe s'ma ka thonë. S'ma ka pranu. Këta e në loj fjallsh. Krej që keni të folë e loj fjallsh. Je, s'ashtë bashkë loj fjallsh. Ka thonë shto, jo, jo. Qka? Njerëzit e rritën merën vesht. Pa marë pasysht, a është të kom nuk budhen, apo të kom... E lam ato, po kësja pas ka pranu hiq? Jo, jo, këpi thot i kom thonë të ha budhen. Po këpë thot jo. Hajde se në të ndi prejnë. Qikon në trej shumë mirë, të filloj të sajo e të shpifus, desha me nëzjerë, këtë për nëzori vetë. E kam thritë. Ta shonë një nëzjerë. E kam thritë edhe më thaj jo. Hajde, duar të rëkjitë për Samedin që ja kam nëzjerë. Po vëllo. A kupton, tashi, unë qa faj kam këtë mes, që thot valoni e i gacë me hup shokun për një kërkim falje, a kam faj unë këtë mes? Jo. Atëherë? Po që ata unë e thasht... A ku se ka fajnë? Nuk e di fajnë. Te o Elton, ti ja me Elhomen, ja me Grejkin të ashti. Jo, ta i ka fajnë dhe mbryshe. Veç pak. Fajnë e ka Greku deri dikun, që e ka fajnë atë. Dashos Greku, ta i tha Greku, dashos time. Po fajnë e ka edhe Elhamja se në varët që shë ka interpretu të te. Apo këptan? Po njëjtë që shpa pranon dhe Greku. E po tash. A ta ka kazu gjesin që e ka bu? A ka kazu gjesin që e ka bu? Jo. A pishe që se pas e interpretu drejt, po? Sëpse. Pasha zotin, po, zotin e këm dëshmitar. Ja du në konë zotin dëshmit. Unë paralizion që të qërë. Dhe qëta shketu bo, për përsa në falin të fundi pranon. A mëni kur të falin me fakte, me prut dëshmitar njërë zorë, sepse njërë nuk një një. Dëshmitar, zotin e zotit i dëshmitar. Shumër diskutabile kjo përë. Shumër diskutabile. Une do të kisha thonë, mos me i, këta problemet e mdha jam mi zvoglu. Problemet e vogla mi anullu. Edhe bëhet ma mirë. Ka kanë edhe probleme tjera, brësë si të rrinë. Në tanë këtë loj që tu, më vësh një interes pisha. A pëshin një tjetër interes? Po, Elhom jam i prish Grekin. Interes më vësh një interes pisha. Mësë më nejtë me Grekun, këj mësë më nejtë me Krinë, më nejtë aty bashkë. Qa ashtu? Që kë interesi? Ishala përbëj dy partë qifte e shkoni për vitrina i ka bashkë knaqe. Se këta kanë edhe këtë kuptime tjera, po... Por që një tendencë të djemëve me majtë një farë kontrole, me gjithë se. Edhe ke kesh kuptime, s'ke kesh kuptimi dhja e më është, po është një farë burnije të Eltoni që thotë prapë, edhe pse po thëmë që se më ka kalzu, s'ma ka pranu, ma pranoj që tashë, a hupe që është një për një kërkim falje, tashë që umur vesh, s'pa kujtu, kërkoj falje sepse ku këna shprej kështu edhe pas në nëzit debate. Ti pëthu kur, njërë. Ja, ja, ka da, lu kërin. Edhe Greku duhet mu kuptu se kë nuk pëndijet fajtorë. Po të kuptoj. Edhe Eltoni duhet gjithësi mu respektu edhe mu, unë është, po që ditëne, jo po që ditëne, po jam të ta marrë lakmi për edukatën që pi kalëzën sot. Bravo të koftë. Mos ta bojmë të shajtë këtë, shumë mirë në raport me Grekun edhe Elhamen, për mos me hup Grekun, me sulmu Krinë, vishë të si ka thonë falim dhejtë? Mirë, të Krija nuk dole, unë ala nuk e kam të marrë atem. Nuk për më falë Krinë, nuk ala nuk eshtë të menu në drejtem, jam të menu njërë në këtë trekansh këto. Eltoni është të sjellë për mrekulli, djallë shumë i edukum, Elhamja ka qëllimin e vetë, kuptohet fare mirë që ka të dash me bo, Greku poshtë të kuptohet sepse nuk pëndijet fajtor, për që ata mënoj që tanë të tanëve doni mi kërku falje, se keq kuptem është. Tret një një tjetë. Ti marrim edhe mendimet të tjerve dhe mas ne e mënonja doni me kërku falje, ti tha po, me kërku falje. Po. Se, ku është kuj? Eltoni, nëjse Eltoni ma është mes këtë rrasë. Sonë të përduke shumë bukë edhe shumë e fresë. Falim dire të te. Orna? A je këtu? Këtu jo, ti a je këtu? Unë me kërku falje. Jo, jo, nga, ti e në mes. Po jo se falje. Greki ka mujtë me thonë që atë fjallë valjanë edhe pak e që kuptima. Po, ka mujtë. Ta nuk i buzën atë kuptim nëse ka Eltoni shëk, nëse ka shëk qashtë mirë,
Unët me thonë puna nëse mos me gabu Elhamja ose diçka ta nuk i buzët, nëse të shoh diçka ose të tratu ose diçka pa marrë parasysh. Qa është më gabu, më shpegoj dikush saksisht. Mos me zgot këtë temë. Saksisht, saksisht. Në raste kur dikush fol diçka dhe bën kësi, i thot rri urt se ti thej dhomt. Jo ta nuk i buzën, ta nuk i buzën ka një farë kuptimi tjetër. E ku ti thot ti thej dhomt, ai mas në çat ko mendon. Thot a çkoj te opal dent. Ne i bo dhom. Sepse aty edhe qofse si keni dhomt hiç me implantet metodës matere zvicrane, jo 6 muaj. Për 1 muaj implantin ja bojnë dhom çfarë dush materiali. Kan materiale prej mathjeshtave e deri te E Max. Që është dhe me thonë busqeshja hollywoodiane. Për shini këtu, qysh i kanë bo njështë, edhe pa i pa zonë të tishë, edhe se qysh është zbukuru busqeshja, e këta bojnë vetëm të rruga C, të mati një, të rreth i vives, aty e shini o palë denë, dy doktor të mrekullushem, pra muni edhe që fësi kini këtë, dhamë në regull, me shku me bo një denë të alspa, një shërbim të cilin e kryin është si në baj, ku qkanë për trupin, me e pasru gojen, edhe me i pasru dhëmbët, edhe me e bo një busqeshe, edhe matë mirë. Falim dhe e të paldem. E nese si ka thonë dhe me këqëfse bënë e i santi thejdhomë, ti ka thonë ta nuk i buzën, pak mirë. Shkëfte milionë e estetike që të një buzë tjetër. E kuptum. Që kjo është, a kuptove? O valan, urna, a po me shpak me folë, mjak të ti nësë tha, se tha Greku dhe Eltoni të më thonë njën shok të ngusht, në ashtë ta ka thonë pa të keqë, se i ka besu njën i tjetërit. Po kur kanë edhe kjo shok që me krinë të më thonë e ka ditë që krija ka pëlqi Petritin, në fund krinë e ka ba o njeri matullt, ose në matë këshia vish për një djallë. Kështu që po përpër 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 përpër. Emision është emision, ti përlaj me mu sa dush jashtë, kjetër se nështë këtu me folë. Elame, këtu e gabim, gabim, sepse njëtën ku janë të luftu, dhe sa që janë lidhe janë të luftu për dikën tjetër, dhe sa nuk shien pëlqimet, dhe sa e të tjera, kështu që nuk muj me i akuzu. Se mos para dujave, krinë e uli shumë poshtë, jo njeri i ulti ajo zbanë kur ke krija në Shqipni. Po ti mos u kapë, ti mos u kapë, ani, ani, mo nuk kina mi ulë kërkush, kërkon kina me bua debatës, kina me bua. Ti me ta ponë, dikush ti e marrësh për të kesh me zamë, ti që të pas ka tek me mbrojt Grekun. Asti nuk jetë e kuptu Grekun, se dhe Grekus ka faj, për shamë nështë edhe kjo ka kështë kuptu në isën të te. Se mos më kërku fali një një tjetërit. Mirë dhe imi të marrë me mimin e të tanëve. Faj metje tem. Jo, metje tem, a mua dhe Elhamja ka faj edhe Grekun ashtë atë e pikë. E mure namës të shime i që të këthy, e? Ajde ti se kastire të bona pytjen. Dekin femen ashtë atë gjithë. Kastire të bona pytjen. As Greki nuk e ka faj një 100%. Hajtë se ty të pas ka një spelqimi për Grekun, se dhe u kape me krim për të atimin e ty në përnejse. Ta shojmë, kush për kënë ka përqim. Ina, do me folë dishka rrëth kësaj situate? Une fola maheret, vish kisha folë edhe qëtash. Une po shëtë e Greku që e ka folë qatë fjallë, ta shfar kuptimit e ka folë e ka pasajnë menet vetë mas mirti. Na asë një nuk mujna me ditë, mujna me folë qatë dojna. Qatë fjallë, ta shë aje din që ka thonë farë kuptimi, aje fjallë kështë kuptohet të një qepi i dashurum. Ska më shi fjallë që për tëmë, falem dhe shumë gjithve. Aje, kjo së të di. Une kam diskutuar me Greku në faktikisht, ma ka shpjeguar edhe mua këtë situatë, edhe normalisht dhe unë jam Për shka e nëzhe që i ka thonë ta nuk i buzën? Normalisht që po, ku të në skip se ti thush Elhames ashtu. Je nëzhe se t'ka artë keq prej Elhames, apo je nëzhe pëse... Unë nuk jam njëri negativo Elton, më falo, Valon, se unë përdes arri me persona dhe flegju matë persona, nuk jam që unë shpif për persona t'i ureja apo ku t'a di unë, jo, mu mërdi keqe dhe për Elhames, se i shifja... Pesari e shoft pa mamë si mu të rëntime, normalisht edhe për Grekun, se përdes apo të regon pëlqim për mua, edhe mua nuk mu duk shumë e arsyshme kjo, dhe unë i kam thënë që unë nuk ta falë, bëse Blesa i e di shumë mirë këtë gjë, se ta kam thënë tre herë, po deshë të thuj po, se jo, më sëmri vetëm si hu mu aty. Qysh? Thash më sëmri vetëm si hu mu aty. Po falë një herë, tani fulli, më dhe të si hu si... Jo, po se jo, të më thesh përgjigje. Falë një herë, tani fulli. Të më thesh përgjigje, ku se më më po, se jo, më sëmri mu si hu. Më sëmri mu Pi qëllit këtu, mësë më vendon të qiko. O, të do që ka shumë të se pasë mërë për qëllit? Po për zotën lartë, mësë më vendon të këtë fuë, po për ndi që të krymë. U preket e? Po që ka shumë, po për preket e? Si hu, që anke kjo si hu? Hajt, ik shduko. Ik shduko vetë. Hajt, vesh do më faca o nërëvat. Edhe normalisht asë nuk... Nuk ja kam falur, o ti qep e gojen.
Qep e gojën dhe të tjetë, ishë mikrofoni nga dora. Asë njoni se qep gojën këtu, foli më rrëmë. Edhe, normalisht nuk e kam falu e kam thënë, por që ma ka shpjeguar shumë herë dhe i kam thënë varja dhe ka që kam bëllë si mua betë. Ku i ki thonë falë? Varja e kam thënë Grekut si mua betë, nuk e kam diskutu më. Nuk e ka falë Grekut që e ka thënë. Nuk e kam falë, i kam thënë që nuk ta falë, që a ka thënë Elames atë. Pse tu ka dhënë te Elami apo pse ke xhelozu? Jo, të dy, jo, nuk është punë xhelozie. Puna pse ja ka thënë Elames në atë mënyrë? Puna se kam shok Eltonin dhe e treta sa ai shpreh pëlqim për mua. Okej. Okay. Po për cilën më shumë ka fal? Të treja nuk un të treni soi dua, nuk i ndaj dot njerëzit. Un nuk i mohoj njerëzit, nuk i ul as gjë. Po mar burrin i ka dhënë më mçun spital që tash. Nuk ti vi që të kate për përlaje, kur ti një me folë, thu të treti du. Ta shi unë me, okej, okay, okej, okay, mirë, atë me folë tamam, për me ndimin ti me ka fajn Greku, ja. Me folë tamam. Tonë përdu i me zveti. Se Greku, Greku shumë i menqër, shumë i zjuar, në vanë vete shumë të matur, shumë serios, për me ndimin tim, me që logikon a shumë nuk dhe t'ja kishe thënë. Që se doni me folë tamam, unë ja kam thënë ati që nuk ta falë. Po ti vazhdo rri prapë si hu. Se kjo për me vetë ti mos fol disa me dorë mikrofon. Bruno, çfarë çikuna? Po, më vëllo. Sa pas takimin më valon. Na gja thash det dy dashurum do puthen do bohen tha a mu bë zemra mar. Kur po puthen aty keni një panoramë idilike aty kur u puthen aty në orë. Një sekond, por ishte serioze tema që duhet diskutuar, se ajo temë duhet diskutuar patjetër. Dhe unë e shoh që Greku s'ka nevojt përmëndi buzët e Elhames, mund t'i përmëndi në i pal atlete, i si pasket shia, këto, e ose... E boni gjestin, e spjeguva, gjestin e boni edhe i përmena, buzët, që kash? Kam një të dhëmë vetëm për vetëm, kam njashtë, ka thënë prashtë për Elhame, edhe s'ka bo mua bete, Elham jam ka thonë mu, që i ke thonë edhe diçka tjetër që është me rënda je e lumë tërme Eltonin, është e vërtet Elham e që ma ke thonë? Adona po ndjesh mirë që se një gjithë. Të pytje grek nuk ishe pse t'ja bosh e ti Elhames kur ti e shok me Eltonin. Për mu kjo gjo është shumë e ullët dhe nuk duhet diskutuar më fare. Po i po them atë që po mendojmë. Sinqerisht, kalon shoku me xhelozë. Kalon shoku. Unë më thon mos xhelozë. Kalon shoku me tepru. Kalon shoku me mirë besim me shoqen e vet. Ti bëj muhabet sporti futbolli, po jo muhabet buzësh e vllamë atë shoqë. Po, mëra sa muhabet buzësh e bëni gjestin për çfarë po them. Ti apo merr. Ndoshta e ka bëni 2 sekonda. Reagim 2 sekonda se kur një çu ku m'afru. Ore un jam kurioz, po leti muhabet. Po se ekzagjero ti ke kurioz tash. Ti nuk e kishe planuar më përpara këtë me Eltonin. Jam kurioz tash. A do të ketë me Eltonin shok që tani ta që ta pranovi këtë që ka thënë? A do të kesh pranuar ti shqiptar? Që sa po tha. Jo, jo, tani e pranove këtu. Po ti po thu, unë po thom që e pranovi këtu në studio. Do ta marrim edhe mendimin, po do t'i marrim edhe mendimet e tjera se na intereson shumë mendimi në fund. Gjestin. E ka bua edhe me buz, po e ka bua edhe me sy. A tha çashtu? Me buz, buz i bën. Po veç edhe syt, a tha. Jam kon të qyrsha me prostit për buk për Zotin. Ki mujt mi thon ti nuk ke syt. Qysh ta e kon tu? Nuk e besoj. Nuk i humb. Po ndoshta Valon, ndoshta Elhamja. Se ka bë. Ndoshta e ka provoku Elhamja për me rajnë qatë provokim edhe me rajnë diçka arsua mos me lonë me Eltonin me ndejt. Nuk u ka në imë përshusë nuk u nëse ja ka buk jo diçka i ka rajnë qatë provokim. Se Elhamja ta provokoj prap shokus duhet ta bëjt duhet të thot i ka ndejt i po Eltonin di gjo se kjo provokim. Duhet të thot Greku ka rajnë provokim. Greku do t'i thot mullarë, edhe t'i thot Eltonin. E bukura këtë kësaj është që Eltoni këtë këtë, edhe pse po thot që Elhami as ka vuajt, Eltoni këtë po merë si një shenjë dopsijet, moment dopsijet të Grekut, dhe që po pret vetëm një kërkim falje sepse thot nuk do ndikon. Ajo, sepse do t'kuptohemi në t'ardhmen që shtu s'po ku kuptova. A ta marrim se ka njerëz që alas kanë folë sonte, a ti marrim jerë kaim. Ti për grekin edhe po, mu më është edhe mas të një, po. E harroj. Grek, mëse merë diçka personale se për familje, po nëse e kishe posë motër dhe kishe folë diçka, e kishe thonë gjatë fjallë. Po, mërë që që? A po pëtën, më nëshë edhe motërës tonë me adhëmë fjallë. Po, mërë është. Me thonë motërës taj vë. E thusë, po mërë që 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 që
është familjare. O dash 12 vjet burg shkon dash me ligj. Çfarë? O bi. Po dash, po sa po. O shkon di çfarë? Po më ia thon dash ostaze. O ka qen bisedë familjare. Po më ia thon dash ostaze. Bravo, shumë. Ne Tarzeni ka ndroni ata nuk ja ta ha. Ta nuk i ka thon, jo ta ha. Nuk ta bëtojnë ta ha. Jo, ta nuk i ka thon. Ta haj buzën. Jo, jo, ta nuk i buzën i ka ta marrën. Ta nuk i më ka thon ta ha çe ka buzën. Çfarë do më thon ta nuk? Ti. Qartësohemi, po, sepse kur folim gjithë, nuk e ndëgjojmë asnjonin. Valla kujt po më dhem, sa zhurmë. Po të dhem prapa, sa të tharë, sa mirë po do kësh prape lotë ta? Po dhem për zhurmë. A për zhurmë, sa një më s'fallë. Po si më të folë. A një qëtësi. A da më. Por në ndërum. Në falim dhe se s'pëllojnë ta me folë, në para dy dite patëm një temë që me prit një anë tjetërin. Këta absolut pale zhiku kur zhë non stop të full një anën tjetër, në anën tjetër dhe ta dekoncentron më abetin dhe më honë. Okay. Po, e këta më mirë është menaj se cili vetë, edhe këta dy qifta që janë shumë mirë të shku me zveti, du të milonja 2-3 ditë, vetën dhe më honë që me po pak me i bo dërenën më abet se nuk shkanë, është problem. Du të me në ka të regu ju pak, ju atë dashnin që keni me honë se mneve dhe publikut jashtë, për kundrazi ju për dësane shumë të vogla, po i bani kur gjë, nështë ta greko, jo që po du me përkroa diçka, po kënë në fakt i ka thonë se në zakonisht, kur e shohëm dikant që dojna e fol një fjallë palida, diçka i thojna ta nuk këm hunën. Që që i thojë? Ta nuk i hunën, mos falë se ta nuk i hunën, dhe më thonë e ka që mos falë ti po. Po në, po më falë, kë ka dosht... E që i ti buzën? Po, kë ka dosht mi thonë, ka dosht mi thonë hunën... Po, shë zëtën, ti më në shkus me pranu sa dush. Veç pak, e ka dosht në qatë koptim i thonë ashtë e lomës, ashtë kë është puna që kë patë, kë po bëmbesh si këmë thonë. Dhe ma unë me koptim tjetër, o me koptim tjetër i ka thonë. Ta është jo mëni me menu gjithë shka, po në ashtë ta njeri u konë gabim, edhe s'ka dosht momentin, direkt mi thonë po. Momentin ku e të u këshyrë dikën edhe shetë që ka hunën e vogël bus ma të ndoja, në ashtë ta që kanë dhu ta nuk i... Se ka parë në shta unë në partë. Po si kam bustë të... Po më mëna me këthina i gare, po... Gek, jena të pritë që kime reflektu dhe me kërku falje. Qa, po të me fulë. Edhe pse s'ni është fajtor, po, për që ka pas ke folë... Qito ndeshta me thonë. Në një obligim ndaj, po, ndaj shokut... E, qito, po. Me thonë, edhe nëse pa kur pra qëllimi e kom thonë në këtë punë, jo unë prapë kërkoj falje sepse a fajtë të unë që e kom përdora shpreja. Jo edhe nëse, po u kom pa kur far qëllimi, e për hatër të hirë, për hirë qëshni që e kam, dashnis të teltonit kërkoj falje, më falje. Bravo, Greg, bravo. Tajnë, anë. Bravo. E tash, a ja pranën kërkim faljen teltoni? Do t'ja pranoj o valon për... Veqo kryt telton se nuk... Do t'ja pranoj o valon se nuk mundëm prishëm... Nuk mundesh të prishesh. Ja studion, tu me lanë emisione. Vëllo, ja aty se... Jo, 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 jo. I nuk vi ma për zotin. Nalën i pak gjerimin. Nalën i gjerimin. A, tho, pranoj se pranoj? E pranoj, tha. Unë i s'pe kuptoj, pranoj. Qa me thonë, më s'me pranua, qa u bovla, u vra njëria? Po, shë zotin s'po fajtë. Po, ka robin e vojtë kjetët të shumë. E, thoi në nanko sotë, ta nuk i veshë. Po, jo se shkojme i blok marketingu edhe dhe themi pas pak me ba se a do tjetë e lamja në emision. Marketing. Jemi këty me pjesën e dytë emisionit e pat që shkuam me blok të dhunshëm marketingu për shkak të ngjarjeve dhe bisedave që po bëhen këtu. E shfrytëzoj rastin ta falenderoj sponsorin ton Beauty Lil në këtë veçfaqe që mund të shihni punë të tyre me pronare Lil Vlora. Është një salon bukurie në Zvicër që mirret me punimin e buzëve, të jawline, të bojnë edhe thoj, çerpik. Përfaqësues pronarja ka qenë edhe, ka përfaqësuar dhe Zvicrën gorat në Austri në gorat botënore ku ka marrë edhe vendin e parë, një përvojë 60 vjeçare ka, diçka shumë bukur, po i shihni punë të tyre, shumë VIP shkojnë dhe i bojnë gjitha ato intervenime të cilat ju duhen aty. Pra Beauty Lil në këtë Instagram, në këtë veçfaqe edhe në këtë numër telefonit për më shumë për të gjithë ju që jeni në Zvicër. Faleminderit shumë. Ndërprejmë sepse në pytjen tonë, kër
Greku kërkoj falje dhe a pranon kërkim faljen Eltoni. Eltoni tha po pranoj, po pa maru fjallin mirë. Elhamja o qub edhe dul për emisionit edhe u dukë që s'duhet me apranuat kërkim falje. Qka ke puna, Eltoni? Ta shpjegoj unë. Unë kur thashe pranoj faljen, thash për një arsye. Sepse normal që mas këti mua beti, përsa ka ndodhi herë më ndodhi prapë. Faljen e kam kërku për mos më dhonë shembull keq shoqëri që nëse pas nesër mund dalin njerëz më vrarë me njëri tjetrin. Kjo nuk tregon asnjë gjë se di dhun me bojë, me u çu tash me kap karrike dhe gjojnat, nuk është normale. Edhe pse sillen mirë nuk do thotë që kam frikë njëri, jo, njëri gjallë janë këtë botë, nuk ashtu që do fillojnë njerëz do gjykojnë, do thonë jo, po ta ngacmoj ta boni. Un falin e kërkova, por shoqëria ime mes grekut nuk vazhdon më. Pse? Do pret, sepse nëse e bën një herë përsëri të prapë, e dyta. Faljen e kam kërku unë, ja kam pranu, veç për këtë arsye thashë që mos më dhon shembull, por falje do t'i kërkoj të Elhamës, sepse Elhamës është ndodh. Edhe do t'i kërkoj dhe unë falje Elhamës që kam leju një gjotë tjë, se kam sjellë situatën deri këtu, që ta rritë dhe më thonë, ta marë shokun, ta nxjerë me besim si vla, etjere, etjere dhe ndodhë kjo. Që nëse është mundur t'i kërkoj të Elhamës falje, unë falje në thashë e pranova, por shëgjëri jemi nuk është dhonua. Për që ata, kjo u po që ja paska mush vesht ajo, këtina. Nuk mush njëri vesht mu. Po, e di, gjithësësi se kom gollje se për nëj pa bobe, se për nëj pa ty. Se ke gajlë të se jem suti me këto. Vishë të diçka për du me thonë. Jem suti. A bën me folë të ashtin. Hatri i këtynve që du mi bëhë qift edhe dashurum të aman, një shalla, për këta të kjo e kom sigur që e dënë, ta ja kom dyshimet, i kom dyshimet e mija, gjithësësi. One, ku më bu ur, vishë këta për më ypë, për më mu dhe me dollë qift piktujt, edhe i kërkoj folje dëve. Që kjo është greku që na dojmë, jo ai greku aty që na ka sundu me qindra vite, greku i poshtër i Greqisë. Grek, fjallë mira, ti tha bo shurë, oh, që këta dy me dollë qift, oh. I kërkon folje Elhamës. Pa tjetër dëve, edhe shumë. Elton, tha që s'ki me pas shok, o valon. Se ja pranon si kërkim falje, po nuk e pranon me vazhdu shëshnin. Po nëse ja pranon tash kërkim faljen, Elhamja, mas këtyre fjallëve që tha dumi u po qift, edhe jëm gjendje dhe përmi mu më shkeli o dy vesh. Pra ta e falenderoj. A ta presi, përno? Pra ta e falenderoj që tha, valon, po, ta që ku e dion o burë që ja, pra pranon dhe lame, ku e dion që nuk ndodhë pra po burë i dhe, ta që po vejmë unë pozitë, burë, se po dalë unë publik që po the njerëzit, ja shoku, qaj boni, kjo ka fri, ka shu, o njerëz, ma fro kamerën këtu. Po? Nuk i trejme më njëri ju të, në kupton? Po? Po thjesht po du t'ja pëshembullu, përse di mu zime, kap grusha me greku në të ashe u burë. Po t'kuptoj o burë, ti e ka kalëzën burnia dhe pri momentit por kalëzumë. Kjo është një diçka që ju ndodhë gjithve, së të në ndodhë neve në emision. Na të gjithë dim, se ku do që të shkohet, ka kësi tendenca, ka keq kuptime, ka dhe, për shemull, moti, ka 30-40 vjetë kjo punë, i thët gruja burrit, rast që i kum pa vetë, dhe më thonë një më konë fmi, po i kum një të tjerë të folë, i thët gruja burrit, i thët, sa kem në autobus të shku për shkup, thët s'mi ka da sytë qaj njoni këtë rrugës 3 sahat të më këshyrë. 3 sahat, thët vishë mu më ka këshyrë. Edhe burri që a burrë, burri keqë, i kishtë thonë, ku shështë taj, shkoj ta myti, ose ne i sanë, të njashëm. Pa i ka thonë, mirë, po për qatë ta 3 sahat, ti ku i pa të sytë? Ulli sytë, më nëzitë, më zbonë, na këtë po të kuptojmë, po ndodhin këto sen edhe në darsma, ndodhin edhe në neja, ndodhin edhe në muzika, ndodhin edhe në rrugë, ndodhin edhe në punë, ndodhin edhe gjithka. Ai burri që ishte në autobus, e njift atë burrin tjetër? Nashta ka njoft, e mora vesh shembol, valen. Nuk di, valen, por falj. E kuptum. Ja, vesh që atë shka po du me thë. E dini shumë mirë reagimin, tenë që e këmë bo kur e ka vanu përgjigjen Elhamja për Eltonin këtu kur kini thonë, pa kime zgjedhën ta kime, po. E dini shumë mirë. Kështu që vishë reagime që a i këmë buhe dhe shumë më ki kritiku dhe ma herë që, a për din, mos e mbroj ka shumë në lidhje me Elhamën po. E shumë mirë e din që gjithmonë jëmë konë pro këti qifti. Po. Gjithmonë, ti cida mos e din shumë mirë. Une, nëse Eltoni nuk ka dyshime halatë, une atërë, se di që më thonë, une thashë.
Edhe na e dim sa Eri kjo thonë Samitit kër e ka bo gabim kërkoj falje Ilhamos, jo që unë kom 300.000 Eri kjo thonë, dërsa ka bo Samiti, qëta është ti nëse ke bo me të mirë ose pa të keqë, ti të pak të në vetë, pa të thonë kërkush u dashtë më thonë, më falë. U dashtë, u diskutu, në gjak të nëzhejtë bëzë gjithka, po këtë tha, e tha i fjallë, tha kërkoj falje, edhe mu më ndok një gjithë shumë i bukër për ti, tha kërkoj falje, edhe bona urë me mshkel të dytë më boqep. Tash, a do me e pranu ti këto si kesh kuptim edhe si kërkim falje, sepse tash këtë mbaret për teje, këtë mbaret për teje edhe për fjallëve tuja, ta mujnë me metë ta dy shok, apo me oprish pa dëshirën e të dyve, edhe a ti e ajo që e nëzirë ta shburë Eltonin, sepse Eltonit të mbrojti në maksimum. Tha unë jam gjendje më prish me Grekun, për shkak, ta shëndurën tona, do me ilonë shok ta dy ajo. Mirë, unë nuk do të kësha gutë e lihamen me dhanë përgjegjët ashtë. Po? Mas mi bo shumë presion, këta janë të rritë gjithë, situatat i kajnë për herë të parë, kajnë më mësu me këta situata, një mardhanje gjithmonë ka sfida, shpesh në gratë që për e përfshirë dhe vetën, kena dëshirat e cilat kur ja rrimë në duke në mas nëjë kur gjo. Jo vetëm gratë, tanë njerëzit, po gratë e kajnë pak më atë theksume. Mundet me na pengu një shok i burrit, që vazhdimisht kalojnë kohë bashkë, mas nëjë kur vjen një shok tjetër dhe ma i keqë, thua zotë ku më mujtë mi këthu atë shokun tjetër. Edhe kështu që mësë gutë një shpejt mi pru vendimet, unë më nëjë që e kena shtjelu në maksimum këtë temë sotë, edhe besu që të gjithë kena mësu diqka pisaj. Tash përësia jeme për Eltonin është, mërëna këti formati televiziv, na pe kuptojmë që Greku, unë sinqerisht po besoj që Greku ka bo pa tendencë, po mërëna këti formati televiziv, këta rëthana, qëfar ju ka ndodhë juve, thuja se janë normale. Thuja se janë normale. Pra, duheni me shiku rrugën, se si me dalë ma përpara prej këti emisioni, nëse këta situata ka imi ju pru të prishe mardhanjeve, të prishe mardhanjeve të dashurisuj, po edhe mes shoqnit që e keni kriju këtu tashma që sa kohë. Për Elin, zdi që ka me thanë, është vajtë shumë e butë, por kjo kur preket, preket shumë. E kuptoj edhe reagimin e saj, e kuptoj që në brenda mrena vetës kërë ka një pasiguri. Nënë pa marë parasysh se sa, është një gjendje edhe me luftu me për vetën edhe gjithë shka, prapë se prapë e ka një pasiguri. Atë siguri kam i marë vetëm me vite, sepse është shumë e re, ala për me pasigurin. Kështu që... E kuptum, dash? Kosë... Jeshtë është edhe të pjesa greket ma o kuptumë, se shka, po Elhami e ka dy kohje. Dy kohje? Po dhe dhe unë dy kohje. Nëse dhe më thonë, me prish është një, mund me prish. Po e tha dhe pëlqeshën fjolla Antigonës, kër e tha që sot ka më të pengu Greku, po njëse të djenë një shok tjetër, do të pengon prapa i shokit tjetër, njëse prapë shokit tjetër, normal që një moshko do të ketë gjithmonë shëshri. Mund do të që njëse të vjen edhe një shok që ka shoqe ma shumë. Që e Greku s'pas ka shoqe, po njëse të vjen një moshko që ka shoqe ma shumë. Do më mund me të pengu prapë a i shoku pëse ka shoqe, apo ku pëdën? Pse të delë për shumë më matë shok? Kërë që unë kësha thonë... Për Eltonin, pa të fjallin, po... Për Eltonin, jo, jo. Po dërsi ta Grekun. Jo, jo, Greku po thonë, për Grekun. Ta është Greku po shumë s'ka shoqe, shëshëria, po këtë nështë. Ta është janë dy kësho këta. Po një esër prishët me Grekun e gjonë Eltonin një shok tjetër që ka shëshëri, shoqe. E kuptim ti mëra ka shoqe Greku, ajo? Sot e prish me Greko nesre gjon Eltonin një shok tjetër që ka shoqe. Edhe ti kemi vengu prapë, pse rrënë shoku i shoku jëtë me shoqa, po këpëtëm, edhe aty do të ndodhë problemin, ka probleme. Kërë që janë dy kohje, unë që a thonë mësi prej shëshrien se janë shëshrien mirë. Se për që në gatë një shok që ka shoqe, bëne dek, më me të me gjithë shoqe të cilat mujnë mi pëngu. Të shok të buhina, nga buhim të shëshria. Ti mi në valon, që se aji do kishte Greku shoqe, do me thënë, për pat e kam e këtu kuptimin këshu, do me thënë, që se do kishte shoqe, do nëzirë, mërë të shoqe, do nëzirë të me Eltonin, këpëto të dilin gjithë grupë. Për që pë thamë, nash Eltoni shok të cilë kanë shoqe?
Salo, së zdon. Aja është pengesë, së zdon. Veç atë diçka valën. Urna. Nëse sinqerisht Elhamës i pengon me nejt Eltonin me mu, unë as nuk i dhënon api Eltonin, as kujë veç këta dy të shumë mirë, ama du që dashnin me pas sinqerin dy anëshëm. S'ta kanë me bëgjë me ta garantu, du, ti mund është me uru, se këzistë. Pash me ma garantu, po du, kom qef. Nuk e kom nalë, mërbu, nuk e kom nalë. Je tu e këtë shkuptu, nësi kumë thonë, mësë me nëjtë me ty, ose mësë me të pasë shokë, nësi kumë thonë kur gjohë. I kumë thonë edhe këti, kur jam, unë s'po du me nëjtë, unë e shkoj në televizion, jam të shpjati din me Greku, me ka durë që s'po të pengoj. O kry, o kry, veç po të thonë që, veç e shalla jeni... Në të tim falë, në të tila situata se më pëlqivja e që tha Dashi, sinqerisht, mos e shtijel tonin se njësër pas njësër bosherë edhe vritet këtë djallë. Po, a i djallë që ty të ngasmon, ti duhet i thuash bolë se ti thuj unë dhomët. Para se me mi thonë një gjë e tonit, do me thonë, këtë desha me i thonë. He, këtë në e mësuj Antigona që parë, po kështë drejtë dhe mu pëlqivu. Ama ti shkon tjetër o... Se mu më pëlqivu dhe e thash. Po edhe unë jam shumë dakord, po që ka fema që nuk kam përvoja njështë. Urna, Angelo? Desha të thoja Elhames edhe Eltonit, në gjithë të debat që kemi bërë, vërtet Eltonit ka ndryshuar. Nuk është ma e Eltonit që, grindesh e zindesh. Shë ajo që ke kërkuar që nëse në zefe, qëfar do bëtë? Sot e ka dhe një shambull të bugë. Pam. Jo veç sot, po që një kod gjatë, për i gabimeve që i gabon lidhen me Elhamen, nëse sështë të namashtru, kjo është një Elton 100% ndryshe, një djallë shembullor, një djallë që atë të dhonë për publikun në dishka të mirë, atë të dhonë një edukat të kalzu, edhe nuk për e kom shprejhje matë mira, më thonë për Eltonin, se mas të nështë ajdo nëjtë e tjertë, po Eltoni për momentin atë të në dhonë shkollë neve qëto. Falimderit, Elton. Falimderit. Urna? Kitë lidhjen... Te, që tha Elhamja për Grekin, kër e ku më ofendu mu, Greki ditë të ke më kritiku, e pëshet që përka bëjka edhe vetë, së kështë në veqonë, tjetra e Elturni që tha, i kërkoj folje, po, e prënej foljen, po prish na, unë pëlqej shumë, se ta shmarën së shme o në gruja se shoki, për mu edhe, me ditë përka. Nuk ka në cilë e pjesë, përse, ti, one, ti sa... Po? Jo, vazhdo. Jo, fal, shka? Jo, se kam e ty, jo, vazhdo. Po, se ta shti, one për veti, për logaritin veti, ma rëndësish me është për shumë gruja që ka me posë tarmen me kryu familje se një shok. Që kjo... Në me thëmë me rëndësish me jam unë për të? Po, se një shok. Sa me druju se që e gru muat me të prishë, mëse me të ndënjon. Ja, me ketë shuk, ketë shuk, ti lau së mvynë shuk, si martu në unë për shumë se ta marrë një grujës, së mvynë shuk një. Me vlaune me... Se ta një grujnë e kam shu që e që ka dush. Po, vaj shoku njësër mënët me bë femën edhe pas me njëft kërkon të apetit. Po, po, se unë atëherë e kumë ofendu, i kumë kërku folje edhe dyrek edhe zdo dhe e kur. A Maltuni që ta, kjo e ka po njëherë zdo me thonë që se pa prapë. Ta me një natyrë tjetër tonën, se po thu që ofse e bëjt dikon në gru, jam gjendje më prish me shoshninë edhe me kajt veç me që jetën mirë me ta. Po, me... Kjo është një ndryshim komplet i vetë vetës. Se? Po është që fse dhe që ta shti ki zgjedh shok pëse du të mëntarë dikush që u ko një uni për ta kalzaj i thojnë një shë martua për herë po a dul guja mirë gru matë mirë matë bukër matë menshme pa jam ka këfil mër më ka këfil i thot pëse po rrë që e gru më kalzaj që unë e kisha në unën e ke që se kom dit s'ke valen të nona nuk e të nona edhe ti tash edhe ti tash qëfse i le këtë shokët, i le të nasemët për një gru që e donë, është shumë mirë, sa e është dashuni, po aje tjep me kuptu që ti s'pas këtë ditë mi bojetë në tonë, o ardi kusht tjetër të kamësu. Po jo, jo, që kemë pytje të ashtë i këta dë, më kom pytje të onë a shoki, a femna që ka me posë grujën tarme, në normal gruja ka vlerë. Eshtë ta një pytje për Sametin? Kujtaj Sametin, se një me kësë mënët me posë shushni mo, se që tha Eltoni, a i kam garantën mo, Greku që se përsërit atë gjest. Nëse Eltoni aloj kohë këto dyshime, nëse edhe ma kishë pranu faljen, Elhamja këtë s'ka me posë është një mojë. Veç që i kohë këto dyshime. Dë me thonë ti të heqesh vetë, veç për shkak dyshimeve. Komplet. Deshtë të përmëti për Sametin, për ty, marën sëshme është për shamon. A këshelon punën për grunën ose për doshërën? A marën sëshme puna, apo doshër, apo gruja? A,
Masë e lidhë me shok, qa e përmë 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 përmë? Pyt, jetë qëtë për vejtit këtë. Ja, nuk qëtë, o është ta shumë rëndësi. Shqetë, shka, punën me nuk për gruja? Ta është po, a marëzi për ty puna, gruja, apo doshëra? Është me rëndësi nëse gruja, punën është në punë, punën, e lo... Ska përgjigje, o... Ja, ja, o, ta është ke pytje, o është spedi. O shumë e letë është. Së të kuptej pytje është shumë e logjikshme. Ne i po nëse ti ta i lukët shok, po. Atër mundet me të ngruja që ta shok që i kinë punë, ose që ta njerëz me cilë punën, po dyshoj edhe së përdu me ti paqë atë. Ti dush milion punën. Po. Po. E gruja është. A petë gruja është. Po ne... Kush man të njësër, puna? Tash, heqë, s'pëti që shme thonë, mërë dhe me hongër, si t'jam me një gruje, që i mirë, prije familje, së vy kukosh. Vos shëqërijes, më nëshme zhvillohë një punë. Shëqënija për shka për të vynë, shëqënija për leje, po zhvita. Po, a nuk është ma mirë, Samet, me gjithë në debatën i gjutë për bashkë? Jo, jo. As më s'mi largu shokt, as më s'mi largu punën, as më s'mi largu... Nëse që ka gruje që thëtë mos punë, rrëvesh me mu 24 orë. Po, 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 shumë që burin tri me mua 24 orë. Me ty? Shes. Me kom shia. Jam kap kutej. Ku do një mongër, lehe i gorët, ku do një mongër? Kusha kam rëvalo, normal që jam. E di që shako, po. Jo, mërë du të me gjallnu, unë jam njeri që dhe unë duha përnoj dhe burin. Që boni të oshit i qysh pytja, a kështo kështo, më spedi, s'pese që ka gruje që thot më spunat. Ka, bur, ka. Dëshmi lidhë normal gruen me punën dyat. Ona? Jesë, s'pë kalëzaj se më kesh publiki. Jo, jo, pëse, që ka? Po. Se më thonë, s'kom nuk t'kesh. Dë më thonë, ti tutër që qëfëse t'u pinim, kesh. Do pinim qumë është për ditë. Po. Po, se jo, po. Që ta që kje që ti ishte me thonë, që ajo, marë në qëshma... Që e që pëtëm, qëfëse ki leop të shpia, bosh me krinë, të jo me pi qumësht. Po për të garantoj që kajtë jetën vish djath edhe tomël. Se ju dy vish e tharptoni tomlin. Vish djath edhe kos. Se ju dy vish e tharptoni tomlin. Që bje, lopa kur t'ju shej uve dyve, edhe pa pa unu pa heq, kosin fillë e bën vetë. Kosin fillë e bën. Bën gjizë. As kos jo. A i gore. O jenë momentet e fundit kur duhet me pas takime. A do me i qëndru pritjes tonë dhe takimit me... Gjithsesi. Gjithsesi. Ki takim me Gekun. Me mërgimin, falë. Ta është du të më tirë mërgjim në telefon, mërgjim a... Mërgjim? Alo? E kuptaj, ma se ka situatën që ashtë të sësë. Okej. Takim? Eltani. A e sigurt? Pas të gjitha atyre gjërave, me Eltoni. Eltoni pranon? Po. Po? Se mërë burë për reka që mërë zitë në adesh, ta është të thonë që ti e djali ma edukun që tu për momentin që i ka në kalzan. Do është më koni më burën që i ka jep... Je ka kalëzën një dishka që pak vetë. Unë t'i rejshu plaka që ka i të bo në misjen. Jo vesh ty, gjithve dhe se jini t'u kalëzu kulturë, demokracini, t'u kalëzu gjithë shka, se cili. Urdhëra, Tina, a të pëshoj kryt? Po, më qëtë po. Tina, kënë ndo me zgjedhën të gjenë? Që të zgjedhën njerë kjo, ta një në? Jo, unë e caktoj t'lutëm. Po, nështëta është, mendoj që e kërë nështëta... Shka probleme dhe që fëse zgjendë i dy njëjtë nuk do t'i pjus djemët, pa e marrë mirë ati kërkesën e të dyve, mas në ideali zgjendë vetë cilë më dhe mi pranu. Po, nëse... A dhe t'ju fusim pak në gare dhe juve. E këmë thonë që du me bo takimin pej, nëse ma bënin pej o fjale, po zgjendë rejmin. Nëse na ta bojme në pej takimin ty, po zgjendë rejmin. Okej. Nëse s'ja bën pej? Okej, kri? Remin doja. Remin doja. Ska lidhje, nuk ka lidhje. Do me thënë e kisha menduar, vetëm se dua që... Po që ata që dita që i ke mendu... Nuk është se kam folur gjë realisht, thjeshtë nga që përshof do me thënë shumë të ndrojtur, shumë ti pak më ndryshe dhe ka emocione dhe këshu, dhe thjeshtë doja që ta njifja vetë për balë se si është, ta kuptonu shumë. Shumë kurioz jam ta di se si e ka tipin. Sa me të më falë, shumë kurioz jam ta di se si e ka tipin edhe kështu. Tipin e këtë parë, për qëfar do t'i nëzirë është ti? Qëfar do t'i nëzirë është ti? Falem dhejtë për forcime, falem dhejtë anë gjithë. Do më thonë ti do një takim me Remin, sepse do një me po një anë tjetër dhe ti, je kurioze me ditë. Kri, në ngule dëve.
Dhe që tash të luftu për të, tash ta kam gula, për shemë së vetë. Hajde, Samet, për qa, hajde, për qa. Ne, tash t'ja ki prirë. Samet, Samet, ne ti marrë dyja të dhe ti vetëm hajde aty. Edhe rejtë. Po të postur. Jo, të dyja... Mirë. Para se ta vesim edhe ta pysim Remin se cilën prej vajzave e pranon ta kem. Në fal. E keni vënë për zgjedhjen, s'keni nevojë më fol. Du ka një mendim për dy analistave se është një diçka e re që po na ndodh. Masi po ju lejojmë vet. Sepse e kemi pa, çikat kanë shkuar gjithmonë keq duke i bërë për zgjedhjet edhe na tu e shtit djalin ngushtë. Me pranu ose mes me pranu takimin e parë, i në bo disa lojna, kështu ma mirë i marri mendimet, ma ndaj thoi ma do me pranu, as do me pranu. Po këtu përshidhë shumë veçartë që të ti nako ma shumë sërzitet për takimin që e boni për zhjithën me Remin, te kri ma po didhë që është një takim artistik, ma shumë... Artistik? Po po arti, dhe mon... Të buj balet? Së është një takim që të të bëhant, a që ka një përqim apo të shka, po e jesh vetë edhe po e pëhën. Kjo është mendimi jot, po, e respektojmë, Antigon? Për zgjedhjen e vajzave, mu imi shiku për disa qasjeve, nëse shof prej synit publikut, krija ka drejt që do të kësha pas qef, edhe publiku sigurisht që ka qef mi pa Remin në një takim me një vajz që ishë mali e grom. Kure shikon pik pa mjes tines, del fare tjetër sen, se tina është të në kaldu interesim për një djal që e ka Se po kesh, Samedi? Kesh e sa, kanë me dollë dyja të takim e këton për njëra? Ta është kalzoje, me sugut. Me sugut, kështyre emisionin se e merë vesh. Okej, Antigon? E prejtë pikpamjes tines del ma serioze kjo, si kërkes. Kjo të regon edhe për pjekurin e tines në këtë sezon, po të regon edhe për pjekurin e Remi që e ka të regun në këtë studio. Tash, me ba me shiku unë kështu si analiste dhe si njeri që jam këtu, do të kisha dash një patë të dyja këto takime, por jom normalisht që jom rena një jave. Tash, Remi cilën kam izgedh, po interesante janë të dyja. Në gjelë, mos gjelësa. Usë kam që të bëj Greku dhe Samedit, po... Okej, mnimoni analistat, o është ma mirë me pyt Remi unë cilin takim po pranon, apo... Ti pësë shikat për alternativat. Unë e mendoj që vajza duen me japë alternativa. Që mi aletu edhe Remit më ndaj. Ti ne bëjmë shumë që ti ke dalë një takim e Remin, ta bëju një takim atë të mjofi dhe mua, në që se pasës më ka qef mua, të pranoj takimin e dytë pas e me të. Unë e pranoj këto që thët kri, a dipse? Jo, reglat i taj. A dipse, valjojnë. Fika shumë të mija e një. A dipse, valjojnë, ka dipse. Shumë, ku del takim kjo me Remin, kjo, dhe me thonë, që shësit si ma provokative, dhe me thonë, janë dzerë që ato në është adhatë të keqen e tina, e për shëta kam qep këto me pon takim atë. E, për shëta janë të mira takimet e krisë se i nëzirë disa anë tjera, për shëta s'pëmunosh me bua dhe ti që ato? Po, mos u gotni me folë, se që tasha ju qëtë në matë pozit, letë folë njërë njërë. Para se mjë qitë matë pozit. Jo, se për jarrit e mendje në është ati, në re, mos të rritë e mendje, ati kështo në i se. Jo, me e marë të pozit. Gjithë Jo, ja, absolut, se na jem këtu për me shprej pelqime, dhe mos e cilë e ka pelqime e vetë s'ko këtë vend për... Pelqime edhe një ftime. Menje malësi tine, absolut. Por, gjithmonë ekziston mundësia që edhe Remi mi refuzu dy takimet. Po, normal. Po, veç atër takim s'ko heq, mo. Rem. A je tu lasdrua. Jo, pasha zote. Okej, qika, në të urna. Êshtë më ferë të zgjedhi Remi se këtë donë, sa shu është pak... Po, normal. Po, po tash të Remi kam jetë. Të Remi kënë donë. Se shka tham, në? A se kuptove? Jo, alternativat që në momentin që zgjedhi Remi njonën, qika të kanë ka një alternativ tjetër. Sepse tash, me zgjedhi Remi njonën, edhe vish njonës me japë alternativen, është pak e pa drejt për asaj që nuk zgjidhët. Po me nëjë që është mirë me i pas dy alternativa të Remi edhe me thonë. Edhe tjetra që po guteni, alternativat, kur t'i zgjedhin vajzat, kajnë me folë diqka. Oke, që mi aletu Remit. Kështu që është bukur, minina edhe alternativat. Këtu, në studio, se cila
zgjedhje e ka një mrapavi, kështu që ta shofim. Okej. Okay. Alternativa jote që se të refuzon Remi për këtë javë? As nuk e kam problem as që i qoj hund me atë fjoj. Pidi, jo, alternativa jote, ka në zgjedhë nëse nuk merë pasim okay. Për... Po ta kërë një që apo thotë kë? Jo, unë e kom caktu që ashtu, se përdu me bollojnë ma interesant. Okej, okay, Grekin. Grekin, pse? Se me po edhe kjo njën e nënë, qka mundet me full me muaj, qka ju. Tja, pëshe që... Fjallë të lëmë, që e mbrojke ma herët. Ti na Grekin, e pëshe? Fjallë të lëmë. Jo, ama është të sejnë që pëse... Mua, më të këtë duash pëqimje... këtë do zjedhë, unë dua Remin edhe pik është mbyllaj ma po, bet. Po, është mbyllaj ma bet. Remin, shpirtin e Remit, atë okay, kërë Remin. Okej, e kuptum, edhe kjo Adovic Remin. Për këtë takim, rezerva nëse ti nuk e ka pranave. Po, amane, tash valan, është esenca që tani ta e bojnë që t'javën, atë që t'vjen e bojnë, ta kini kënë regull. Për që t'javën e të folë, javën tjetër bëva kiputini në i prej ka të pullat. Në është ahin e në i mjerë, ja, së dhije. Unë rezervë në rezervë, valos. Ja, së në rezervë, se që t'ujni 4 me 6 për momentin, dhe me thonë gjithmonë i bet dikush më konë rezervë. Dhe është të se jo, 4 me 6 nuk janë, po janë 2 me 5. Se në është rezervën thonjë zase pranon takimin prapër. Jo, jo, Elton, vetëm pak ka dalje. Këto asnjoni nuk është i shprehun. Mos na ofendo se nuk kemi rezerva. Kërkosh nuk ka rezervë. Vetëm pak. Sa valoni më? Vetëm pak. Çka thash? Alternativë. Rezervë. Jo, më alternativë thash. Kush është ta rezervë valla? Po çka më ranë simra dhe më thonë rezerva të në rast të luftë, rezervat të shtetit. Në rast të luftë rezervat të shtetit që ato që na pështojnë jetën. Na dy vajza i kemi mongu. Është Elemia që nuk merr tjetër, nuk merr tjetër. Ta kem edhe është Ina që është mpritje. Dhe më thani kemi dy vajza edhe 5 djem. Nëse që përthehet një nagum, rrugës, për zotën e madhë, a rezervat që në të shpia, a që e agum është përthyjnë? O theti rezervë, se po dalë u keqë të shi. Po nuk omë rë fjallë e keqë rezervë. Po, Antigona tha për ja, unë e për mu, ku janë për zgjedhjet... A the rezervë, valon? Alternativë. Me edhe nëse ku ka qenë njëri, gjithmonë kalon një rezervë. Unë kisha në kuptimin që ndoshta këto alternativa dytë mund ta refuzoj. Pra edhe është duhet alternativë me alternativën. Këtu ka shumë skenarista, këtu ka shumë moderator, këtu ka shumë gjithçka. Unë çem të bëj. Unë ju lutem, fjalë rezervë kur zgjidhen takimet është shumë ofensive. Po ngjova diku, e tha valoni më se nuk e thash. Po mirë, më ju jini ka folni për diçka për mua, më lëni më përfundu. Po edhe në pasha thonë rezervë, kështu thonë alternativë, po rezervë nuk ka fjallë e keqë, qëfë se dikush një jetë ofendu ma mu në rezervë, po normal që ki më konë rezervë, sepse javë në kalune së t'ka zgjedhë, ty ka zgjedhë dikon tjetër, që t'javë në zgjedhë, ty e pretë, tash ndashtu i vetës rezervë, ndashtu i vetës standard, po është më rëndësi gjatë lojës që zgatë, se kjo është një lojë, qofse hinë rezervë minutën e 87 dhe jep gol, nuk të vetë kërkush, a ke lujtë 90 minuta jo, po në fond shkruhet gol. E, ketës ketë rezervë, bën e gol dhe njërën. A kishpa një pytit e apajel të unit? A bën me i nina një të alternativat njërë? Ma pytit. Një pytit dvogël dhe ishtë apajel të unit? Po vesh, ju lutem, kri, alternativa jote nëse refuzosh për Remit. Nuk e besën. Brunon. Brunon? Po. Pse? Është mpritje. Pse? Kjo tha, ti u përgjigje, kjo tha Greken sepse du me zbulu një anë tjetër të cilën krija s'ka mujtë me zbulu. Jam kurioze këto persona që po zjedh me zbulu anë tjetër. Më intereson mua. A... Mas për i prish punë, sa është të prit ata? S'është problem, unë thash Brunon. Okej. Okay. Këse Bruno ta refuzoj dhe Bruno... Gjithmonë e ki... Vallaj, dy qyshe krija që thasha marët mua grekit se na këna prit më shumë. Na i ngulli që të... Mua dhe grekit. Po për vece, o zlamet. Po për ty, po vje kjesë. Po japim pun. Përgjesh për mua. Ta shkurna. Rim, rim, rim. Po, po japim pun. Dash, pytje. Pak pytje, jeshe me letë është e ramë, po thjeshtë kjo ndodhë të këtë qifë. Normal në ashtë të dëmbodhë ndodhë. Nëse ishe prishe përsham me lamë një mujtë ditë, a e këshe me ndu vetën rezervë? Unë së kisha nëjtë në emision me zxatë dhe ka tjetër. Mësin të emision, është jetë e përdiqme. është jetë e përdiqme që dy persona prishen. Një mujtë, një qëftë prishen një mujtë ditë.
A e kështë mendu vetën si rezervë? Nëse të ishim në emision apo jashtë? Sa më rënsi në bërë? Një përdeshme. Në një lidhje. Do të prisim më... Qështë siguran... Po... Që na pushimi me në emisionit e dim, këtë rilë është emision. Që pak ma me ta sfigu? Jeni qeft, jeni prish një muj ditë. Gjatë ati muj, a konsideran vetën, s'ki fol, a konsideran vetën që i rezervë, sepse gjatë ati muj kjo ka mund të bëtë takime, nuk e din. A thu unë jam rezervë për qita një muj dherë sa të ndreqem? Apo, nuk e, apo me ndonë që ka, i ka dhonë fund kjo jetës vetë? Nuk e quj vetën rezervë, se e di se që a bënë e lame, kështë gjithë... Po nuk di s'ki informacione. Edhe kjo është, emision ishtë që shihën. O, nuk e... Dash, është rehabilitemi, thojnë në thajnë, nuk është rezervë. Rehabilitemi. Por na... Jemi ta shkone ka zgjithë. Hala, jemi të priti dham kod Remit me mendu. Remit ka morat pozitin e takimit parë. E mos i vejnë i fajnë se është njatë. Kuku. Pashtë i gjatë e ka të losh, e? Një diçka më dojgjë, më rëtë tinë. Sa po pyte shpar, o Angelo, qa po më thoshe se të gjova? Për para se pyte për atë pjesë, nuk e gjova. Mos gjelozo, thash. Mos gjelozo, rrinë pritja. O, kam gjelozur shumë, man. Rrinë pritja. Rem? Rem, he. Rem. Jo, jo. Qa përdu lome? Mu dokë që tha, mu se më dha në alternativë. Kështu, mas pore, e falimderoj Krin shumë, se ma dha një mundësi, falimderoj shumë që ma dha një mundësi për ta kem. Shprehi respekt. Ja, Tina, nëse më lënë me folë, po folin, nëse, ja. Po folin, qka është respekti. Edhe, kësha pas qef me Tina me bo, se këna lënë edhe ashtu me bo ta kem. Me tinën, po. Po për kundrazi, apet për thamë falimderit shumë, Kris, po këqyrëm nuk i dje tjetës asë një herën. Më i mjallon në e shantë. U taku. Po, dë më thonë me tinën, apo me Krin? Ja, dë më thonë definitivisht me tinën. Me tinën. Po, me tinën e këna. Po nëse mas takimi 2 zgjedh Kri, a kima refuzua, po kima ta në? Valaj nuk e zgjedh kur. Jo, do më thonë, na jem halon... Lene se më knaqe, mos e di më shumë. Jo, s'ka më bu nërvaz tash. A dolim bashkë e Kri? Jo, s'është problem, nuk është se mula, po këta di onë. Ta kem, mullim dyjat, bashkë të është një manë mes që atë. Mua pëqeni njërëzit që rizikojnë dhe guxojnë jetë. Edhe kjo nuk rizikojnë edhe zguxojnë. A? Po do këtë matot. Po është njëri bazik që, oke, është drita jote, normalisht, prapë se i falem derit shumë, një shumë një një sjelëshëm. Një shumë falem. Do zotit e të mbara me tine. Jo, në do të në të falem ndërru ty. Jo, mos falem ndërru. Se rëzisht po se... Do të kishe falem ndërruar, më mirë të kishe falem ndërru kur të kishe mërë takimin bashkë. Falem derit shumë, Kri, po... Nuk të pëlqej, e shumë e keqë, e shumë e shëmëtor dhe nuk bëm për mua, po... Rafmet pas të ashte. Falem derit, lërë. Lërë farë, më bëzim A përshë sa kështë një në djemë, kur presin të akim, që shpër përët sa medje dhe smarën të akim, a përshë që dhe qika të dujmë më një kështë, urna. A dhe krija, a përshë. Urna. Me ta thonë drejta në menova se Remi ka me pranu krijin, se javën e kalium me të më tha nuk e dha pëlqimin që e pyta në aki pëlqim për Tina, në tha po du me prit, edhe Tina tha po du me pa Remi në takim me farmantitën, është mendimi vetë, a kupton unë të isha si ty në vëndin tënë, të më mirë të gudzat zhida një femër tjetër. A kupton të një fëshe vetë, ndoshta më mirë përbalë. Edhe isha arsajtë të është të ka thonë ti në pëtu me të pamë në femër tjetër. Bravo qika, bravo qika, shumë e një të menë. Po, po, trija tini me një parvolë. Trija të pëthuni që ma mirë, u konë Remi me pranu një ndryshim, sepse dhe e para i ka thonë, kom qepë mi po në takime tjera. Isha arse të forë. Në shtatina, tina i pëlqenë, Remi e pëlqenë në shtatinën, a petë dënë takim? Po, po kuptojim. Dënë takime mua atje? Po kuptojim, po dhe sa jave në kalu në tina ka thonë shpo zgjedhë dhe Remi, sepse po presë. Me zgjedhë femër tjetë. Me zgjedhë tjera të dhe me po një rem tjetë, qështë. Dhe Remi s'po do me kalzu një emë tjetër. Dhe Remi do i dinte që do kishtë takim në më të bukur në botë me mua dhe pra ndaj tha më mirë për e lërë fare. Shurjesisht, valëm bukëm qefë të dëmi, po.
po, dhe po, me pas dësht, nuk e kishe zgjel. Skupto, kanë përgjit. Jo, kam qef me të po me krinë, ta kem. Po, që është të njëtë në kopëtu, njëtë në kopëtu, pas gjithë ty, tash përthu me krinë, së përëm ka të kuptaj, sinqeresht. Ka qef me të po me nëzirë, një dishka që kje s'mu me të me nëzirë. Po, jo, që s'mu jo, Valon, po, është si kri a kri. A pëtën, janë zesh ato bashkë që ato të keqen ta më ndjallit. Janë zërë. Unë në gjësë, unë nuk jam ashtu. Nuk jam ashtu. Unë për vete, kom qenë tjetër kam me pon ta ke. Jo, valon, ndoshtë të mendem dhe pjesën se mos ndikohet nga unë, ose mos provokohet shumë nga unë, dhe ndoshtë ta pas taj, nuk e ti po të marru në qavë dhe po bëna i gabim të vogël, ose për rushket. E, ndoshtë të mos, po pra edhe unë kam ha. I gatin. I kuptaj këtu se anë plëtsisht. Tinën. E ka krye, ka krye, ka zgjedh Tinën. Po, në rregull. Të krija ka Brunën. Po, Bruno e pranon takimin me kri? Jo, valo. Nuk ka marrë një vendim që të opres edhe du të respektoj vendimin tim që ka marrë. E, për zotin pa, e meritoj për qafim, hajde këtu, hajde. E meritoj për qafim. Rëmë së palim dirë që më zjohme, po për zotin ka marrë i vendime, du të respektoj vendimin tim. Pa kesh kuptime. Të na bjerë të dyve të pak të pakët, që shtu 5 minuta. Të dua kri. Vesh gjerme në parë, thuma, a Grekin a Samedin? Angelë. Asë për dënë mes dyve. Samedi sikur po bëhet gati për luftë. Hadë shpejt se pëdoj me thonë atë në mirë. 2-2 jeni me takime, kush e do tretin? Doj me thonë atë në mirë. Grek. Hajtë Samedi. Uaaaaa!